Zonja dhe zotrimin mbrëma, mirë se po ritakohemi në debatin e mbrëmjes në Adusjenen. Që prej së djeles, kur edhe u betua presidentja e re e Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska-Davkova, tensionet janë rritur edhe me Shkupit dhe Athinës. Ajo shkeli marveshën e Prespës dhe hoqi prapashtesën e Veriut për Maqedonin. Washingtoni, Brukseli dhe Athina kanë reaguar ashpër dhe kërkojnë respektimin e paktit të Prespës. Por nga zyra e Davkovës u deklarua se presidentja e ka nënshkruar betimin solemn duke përdorur emrin kushtetues, ndërsa në daljet publike ajo ka të drejtë të përdor emrin Maqedoni. Dhe kjo, thot stafi i saj, si aktis drejtës personale për vetëvendosje dhe vetë identifikim, duke respektuar të drejta dhe liri themelore të njeriut dhe në përputhje me vlerët dhe parimet europiane. Presidentja Gordana Siljanovska-Davkova do t'i përmbajë zbatimin zyrtar të emrit kushtetues, deklaruan kështu nga kabineti i presidentes. Ndërkohë në Athinë ndërkaq kanë nisur edhe përplasja me spalve. Konservatorët e kryeministrit Mitsotakis tashmë fajsojnë qeverinë e Tsiprasit që nënshkroi marrëveshjen me Zaev. Në anën tjetër, partia opozitare Syriza akuzon qeverinë që gjithë këto vite nuk ka bërë asgjë për të ndjekur zbatimin me rigorozitet të saj dhe nuk ka ratifikuar ende tre memorandume në parlament, të cilat do ta konsolidonin edhe nga ana ligjore marrëveshjen. Marrëdhjen në pushtet të nacionalistëve në Shkup të shqetësuar duken edhe Bullgaria, e cila ka deklaruar se nuk pranon deklarata dhe sjellje që bien ndesh me traktatin e miqësisë. Por a jemi para një krize të re dhe po aq të vjetër me Shkupin dhe Athinës? A janë nacionalistët e sabardhur në pushtet në Shkup me një front të ri sa me Greqinë, aq edhe me Bullgarinë në një konflikt dhe tonë irrituese? Për këto dhe shumë pyetje të tjera flasim në pjesën e parë të debatit sonte, ndërsa në pjesën e dytë do të analizojmë edhe zhvillimet në Kosovë, e cilat duket se do të shkojë drejt një klime të zgjedhjeve të parakoshme. Në pjesën e parë na bashkohet nga Shkupi zoti Fejzi Hajdari, analist botues i Lajm Press. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirë se gjeta, mirë mbrëma. Faleminderit që jeni me ne sonte. Ndërkohë në panel na bashkohet zonja Ilda Zhulali, drejtuese e departamentit për politikat me jashtë në Partinë Demokratike Rithemelimi. Mirëmbrëma, mirë se vini. Mirëmbrëma, Ilda. Për të ndihmuar me analizën do të jetë zoti Ilir Kalema, politolog. Mirëmbrëma, mirë se vini. Historiani, analisti, profesor Enver Bytyçi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Zoti Ben Andoni. Mirëmbrëma, mirë se riktheni në debat. Po i nis me ju zonja Zhulali, a besoni se kemi një front të ri të konfliktit Shkup-Athinë tashmë dhe kjo sidomos e veçmas pas ceremonisë zyrtare të betimit të Davkovës, e cila preferoi që në krye të erës të bënte atë për cilën në fakt edhe kishte pasur një lloj klime paralajmëruese, një provokim me Maqedoninë e Veriut, të cilës preferoi t'ia transformonte edhe një herë tjetër t'ia çonte në origjinë emrin. Po, mendoj që zgjedhjet në Maqedoni janë shoqëruar me parashikime, edhe paragjykime, edhe frikra. Besoj që shumë herët për të thënë që kemi një vatër të re tensioni. Mendoj që i duhet dhënë ai përfitimi i dyshimit, siç thuhet, pra për të parë në fakt se çfarë programi e para do të ndjek qeveria, çfarë qasje do të ketë presidentja e re. Mendoj që vetëm ky moment nuk është për të shënuar, pra momenti i parë për duke mos përdorur emrin e Maqedonisë së Veriut, nuk është e mjaftueshme për momentin për të thënë që do të kemi një rritje të gjakrave me spalve apo do të shkojmë drejt një marrëdhënie të re të tensionuar. Për sa kohë nuk ka patur një kontestim real të marrëveshjes së Prespës, nuk e kemi parë këtë. Besoj që nuk ka të paktën nga edhe nga çfarë kanë diskutuar gjatë fushatës elektorale palët, pra nuk ka një projekt politik për Maqedoninë që do ta zhvendos jashtë Evropës. E dyta, mendoj që faktor garancie edhe një herë për Maqedoninë dhe për vazhdimsinë e marrëveshjeve në që janë arritur në mes Maqedonisë dhe Greqisë do të jenë përsëri shqiptarët, faktori shqiptar. Cila do parti që do tjetë në qeveri, pjesë qeverisës, po, cila do parti shqiptare që do tjetë pjesë e qeverisës, mendoj që përbën një garanci shumë të fort, si edhe në të shkuarën që Maqedonia do të vazhdoj rrugtimin europian dhe nuk do të bëj hapa prapa. Me gjitha të thash, kjo është një moment i parë, ndoshta edhe për të kënaqur disi elektoratin, sepse në fund të fundit tani politikanë që i flasin s'pari elektoratit tyre, dhe pastaj transmetoj mesazhe për te kufive, dhe duhet parë në vimësi nëse kjo ka qenë një shkarje ose një, si thua, hapi parë
thjesht me efekt elektoral, apo do tjetë një qase që më pas do të ndiqet dhe me politika dhe me qëndrime më të avancuara. Që ndoshta mund të njohin vazhdimësi. Që mund të njohin vazhdimësi, por mendoj që është ende herët pra për ta parë me sy kaq skeptik. Pavarësisht se tash frikrat që kanë shoqëruar dhe procesin zgjedhor nuk kanë qenë të vogla, edhe duhet pranojmë që në përgjithësi ka patur edhe një shënjestrim të VMRO DPMNE-s, pavarësisht se aty ka ndryuar leadershipi politik, pavarësisht se gjithsesi situata në Maqedoninë e Veriut, më thënë ka pasur probleme të qeverisjes, të sëmundimit ligjit, probleme korrupsioni e kështu me radhë, më tepër VMRO DPMNE-a është shënjestruar për atë çfarë pritej si një parti me tonë ose me themele nacionaliste. Deri ku do të shkojnë nuk e dim. Por në raport me Bullgarinë, sepse Bullgaria është një tjetër shtet për cilin diskutohet, ka një qëndrim edhe disi të dyzuar pas përplasjeve të fundit që pati Bullgaria me Maqedoninë, në fakt edhe shumë vende europiane, edhe nga vendet e rajonit, më shumë i dhanë të drejtë Maqedonisë në qëndrimet e saj se sa Bullgarisë. Pra e pan pretendimet bulgare si një avancimi të pruar i kërkesave, Krahësh Maqedonisë Veriut, dhe një kushtëzim të pamerituar në rrugën e vetë europiane. Kështu që mendoj që kjo ka patur edhe efektin e vetë, edhe për mënyrën se si do të qikohen dhe do të ndërtohen raportet e arshme nga qeveria arshme Maqedone, që sa po ka marrë pushtetin dhe... Të të analizojmë se të besoj se komponenti bulgar është gjithashtu veçma se analizua shumë për mbrëmjen e sondve. Profesor Bytyçi, a është ndërtuar qëllim shumë një habitat i ri që në krye të erës me presidentën Davkova me qëllim provokimi, apo ndoshta mund këtë pasur në ide edhe konsumin e përkohshëm elektoral? Në këtë përplasje që ende nuk mund të quhet përplasje midis presidentës e Maqedonisë dhe Maqedonisë Veriut dhe Greqisë, unë shofë një më tepër një aktrim se sa një qasje reale e konfliktit dhe përplasjes midis tyre. Nëse Greqia është aq sensibël për të reaguar ndaj fjalimeve të udhëheqësve ballkanik kundër saj, ka patur raste të tjera për të reaguar kundër liderëve politik të vendeve të ndryshme përfshinë dhe të vendit tonë të panumërta, por nuk ka reaguar. Në rastin e Maqedonisë, besoj që ka një kontekst tjetër, i cili besoj që diku në Greqi, në rastin konkret, dëshiron të shfrytëzoj për qëllime elektorale të brendshme dhe vetëm kjo. Sa i përket analizës për deklaratën e saj, unë mendoj që zonja presidente e Maqedonisë së Veriut ka dhënë mesazhe në dy drejtime. Mesazhi i parë është për europianët. Ka gati 10 vjet që ne nënshkruam të marrëveshje, ju na e imponuat marrëveshjen, ndërkohë nuk kemi bërë asnjë hap në drejtimin për të realizuar premtimet që na dhatë ju mbas nënshkrimit të marrëveshjes. Kjo do të thotë që ka një zhgënjim të madh të publiku Maqedonas. Marrëveshja kjo e cila vjon të valojë si një flamur në avancimin e procesit eurointegrues. Në mënyrë retorike natyrisht po, por praktikisht nuk ka dhënë asnjë efekt pozitiv për Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në këtë aspekt ajo i drejtohet elektoratit vet. Njëkohësisht do i thotë që unë jam për atë që ta rishikoj një marrëveshje të tillë nëse Europa nuk lëviz për të mbajtur premtimet e veta. Pra në këtë rast mesazhi profesor do të ishte qendror. Absolutisht dhe një politikan i zgjuar duhet të interferoj dhe të flas me gjuhën e interesave të vendit të tij. Unë mendoj që po flet me gjuhën e interesave të vendit të saj. Së treti, besoj që Europa duhet nxjerrë mësime që marrëveshjet e imponuara nuk janë zgjidhje. Ajo ishte një marrëveshje e imponuar. Një marrëveshje për mendimin tim jo logjike. Sepse të imponosh tjetrit të ndryshosh emrin, pse një krainë, një zonë, një vendit caktuar, pas ka të njëjtin emër, thjesht se je antar i Bashkimit Evropian ose antar i NATO-s dhe ke fuqi të bllokosh integrimin e këtij vendi, do të ta imponosh,
Ajo zgjidhje e imponuar në mos sot dikur do të prodhoj efekte negative. Pra shbën vlerën e këture marveshjive, po themi të kondicionuarës si jashtë. Diskutim. Jo më kote dhe që në shekullin e 18, Immanuel Kant ka thënë që një paqe e detyruar është paqe e përkohshme e cila qon në një konflikt sërish. Prandaj edhe europianët nuk duhet të jenë arrogant, sidomos me vendet e Ballkanit Perëndimor, të imponojnë zgjidhje dhe marrëveshje të cilat ata i konsiderojnë si të drejta, por në fakt janë krejtësisht të padrejta dhe të pamend. Pra mesazhet janë në disa drejtime dhe unë besoj që nërsa po të flasim për ndryshimet politike në Maqedoninë e Veriut me këto zgjedhje, ato, ndoshta në një rend tjetër, ato për mendimin tim janë ndryshimi më pozitiv që ka ndodhur vitet e fundit në Ballkan. Po, do të kemi shumë minuta për të analizuar, po fillimisht do doja të merja dhe idenë një impresion të parë nga zoti Ajdari, se si e ka lexuar dhe interpretuar Shkupi pas ceremonisë së betimit të Davkovës, këtë që u quajt një lloj dëshire, por edhe drejte, ku përmendën edhe liritë të drejtat e njerëzit për tu vetë identifikuar. Zoti Ajdari, a është relativizuar kaq shumë sa të mirë kuptohet ky lloj vetë identifikimi i Davkovës në Maqedoninë e Veriut? Pak a shumë pajtom me pjesën e profesorit e në bëtyqit atë se është një, ma shumë një reagim ose pak nëtësi e qeverisë re cila do tjetë nga radhët e partisë presidentes me bashkimin europian dhe prandaj kjo pak a shumë ishte një përgjigje ndaj atyne si loj revolte, po pak a shumë unë mendoj se tani 3 muaj me radhë, këtë narrativ me Maqedonia pa atë pjesën tjetër të emirit të Republikës Maqedonisë, Maqedonia e Veriut, pa ardhë Veriut, jo vetëm profesoresha, por edhe partia sajnë shumice gjatë fushatës elektorale e kanë përmendur dhe nuk kam parë një reagim të tilë nga shtetet fëqinja si që është në rasin konkret si që është Greqia apo Sofia Zyrtare. Kjo në bodi tani që mori postin e presidentes të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe prandaj ishin reagimet të këtyre. Duhet të them se kjo është më shumë si një vimësi apo një inercion nga fushata, sepse profesoresha tani presidentja e Republikës Maqedonisë së Veriut e kishin ndërtuar narrativin gjatë gjithë asaj kampanje fushate me këtë Maqedonia, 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 dhe unë mendoj vetëm se është edhe një provokim i bashkimit evropian dhe një inercion për të mos i dëshpëruar gjithë atë elektorat i cili në mënyrë masovike e kishte votuar presidentin presidenten e tanishme e cila vije nga pak a shumë nga... Ju, zoti Ajdari, thoni një inerci narrative e kontinuitetit të fushatës së elektorale. Me gjitha të, sot ajo është zgjedhur dhe një president e legjitime e Maqedonisë së Veriut. Besoj se ndoshta do duhet ishte reguar një loj tjetër vetë përmbajtje në qoftë të se nuk konsiderojmë opcionin që kjo mund tishte një aksident i qëllim shumë provokimi. Dhe në këtë rast, a ka një loj arsyetimi pala e cila reagon e cila është prekura drejt për drejt dhe e quan të kondicionuar dhe të prekur marveshën e prespës, është më te për të që kjo nuk është një drejt për të vetë identifikuar? Në parim shtetet fqinje, në rasin konkret Greqia, në parim ka shumë të drejt, sepse kemi një marveshë e prespës, ku janë të reguluar qështjet shumë mirë, shumë në mënyrë decide dhe shkurt, në mënyrë precize, dhe ati djetë se si cili është emri zyrtari e Republikës Maqedonisë. Me gjithate, unë jam shumë i sigur se presidentja, respektivisht profesoresha, një gjithë të tilë, një gafë të tilë, nuk të të bëjnë të armën, apo i pikrisht i reagimeve. Dhe reagimet e ashtë pra edhe në qovë nga bashkësia ndërkombëtare bashkimi Europian dhe shtetet fqinje duke filluar nga Fina Zyrtare dhe Sofia Zyrtare i shovë në këtë kontekst. Prandaj do t'i shërbenë si leksion edhe profesoreshës që të mos e përmenë. Nuk besoj që një gjë t'il do të përsëritet nga profesoreshën. Që është i leksionit, zoti Kalemaj, më thoni, pavarësisht se ishte një narrativ para përgatitore që ne i këshëm dëgjuar edhe në kohë fushatë elektorale, pra ishte një lloj familiariteti me narrativën e asaj që sot në fakt është presidentja e Maqedonisë së Veriut, a e shihni si një provokim
një paraprgatitje apo një konsum të këtij momenti që ndoshta edhe Greqia nga ana tjetër do duhet të mirë kuptoj për elektoratin edhe për dorimin e brendshëm. Ky janë disa fakte në fakt. Fakti i parë është që ishin Republikë Parlamentare e Maqedonisë së Veriut dhe e rëndësishme është çfarë thot kryeministri aty se fituesi një shumicë gati plebishitare, duke qenë se mori një apo dy deputet pak më pak se sa shumica në parlamentin e Maqedonisë. Kjo besoj nuk e zhbën simbolikën e rëndësisë së presidentes. Absolutisht. Kjo është pjesa e dytë pastaj. Është tjetër gjë kur ti flet në fushat elektorale, është tjetër gjë kur ti vesh ditën që ti vesh kostumin zyrtar të presidentit të Republikës, është shpreha latine pacta sunt servanda. Treaties must be respected. Traktatet të respektohen. Kjo është deviza numër 1 për gjithë që kanë një urit bazë të drejtës ndërkombëtare publike dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare. Një sindrom që duket se vuan leadershipi ballkanik. Po vuan leadershipi ballkanik se nuk është matur mjaftueshëm, domethënë, dhe nuk e kupton diferencën e fushatës me ditën pas fushatës. Dhe prandaj ishin ato reagime, qoftë nga Athina zyrtare, qoftë nga Brukseli. Reagime të menjëhershme dhe për këtë arsye dhe presidenti i Republikës takoi menjëherë ambasadorin e Bashkimit Evropian në të delegacionit të Bashkimit Evropian në Shkup, duke përsëritur që qëllimi kryesor i qeverisë së re Maqedonisë së Veriut është antarësimi në Bashkimin Evropian dhe nuk ka asnjë lloj lëshimi në këtë drejtim. Ajo ka bërë deklarata të tjera gjatë fushatës në lidhje me bullgarët, ku ka thënë që nuk do t'i njohë ata si popullsisht të formuese, që është një kriter kyç për çfarë do lloj avancimi në çelën e negociatave me Maqedoninë e Veriut. Dhe madje këna besoj se do të ketë sërish nevojë të vetë korrigjohet. Absolutisht, dhe e ka paralajmëruar një farë vetë korrigjimi, pa marrë veshur zyrtarisht kostumin, ku pa që ishte duke fituar një nga deklaratat e para të saj, kur tha që në çdo lloj vendimi që do merret me nga parlamenti, pra nëse s'do ketë një vendim me 3/5 për të arzuar, ajo nuk do ta vetoj, pra nuk do vër veto, gjë që kishte ndryshon ka të sipërish me atë që kishte të më parë në fillim të fushatës elektorale. Pra kishin ardhur tonet e zbutura, ende pa e veshur kostumin formal. Zoti Andoni, për ju, a ka arsye reale dhe racionale Greqia të shprehet të shqetësuar sot e për më tepër edhe Bullgaria ndoshta e paralajmëruar për një momentum të dytë? Besoj që absolutisht po. Kjo është herë e disot që Greqia ngres i shqetësim, po ju e dini që problemi është problemi i Jugosllavisë, sepse në momentin që Jugosllavia bëri ndarjen territoriale e përcaktoi Republikën e Maqedonisë si etnitet brenda kushtetutës së tyre dhe Greqia ka reaguar jashtëzakonisht keq. Por kuptohet në atë kohë Jugosllavia kishte konjunktura krejt tjera dhe vim tani në vitet 90 që në jetë janë pakte të tjera. Republika e Maqedonisë është republikë krejtësisht e pavarur, nuk është nën autoritetin e ish federatës. Dhe mbi gjitha ka angazhime. Ka angazhime në katër strukturat kryesore. PE, NATO, OKB dhe tjera. Duke pasur këto obligime, je i detyruar që në marrëveshje bazike të cilat përcaktojnë ndërtimin tënd kushtetues të respektosh. Tha shumë mirë Iliri pjesën protokollare, momentumin e parë kur ti prezentohesh. Në mendimin tim, zonja Davkova bëri një akt të madh për partin që e vendosi në atë fund, që do thot i mori barë për të treguar publikut që neve për sëri kemi këtë synim dhe kjo po artikulohet nga unë. Pra po thoni një lloj besnikërie, kjo është prova e parë e besnikërisë. Kaloj dhe protokollin. Sakrificë. Është një sakrificë sepse ju e dini, duke qenë republikë parlamentare, presidenti është jashtëzakonisht protokollar, vetëm që duhet të jetë njëri që të ketë integritet. Dhe zonja Davkova tregoi në këtë moment që do jetë pjesë e VMRO të PMS. Shqetësimi im personal është se sa kjo zonjë, bashkë me formacionin që do jetë zgjatim, do i vënë barë korrupsionit shumë të madhë në vend. Ka një problem shumë të madhë që VMRO-ja do e hasi në ditët në vazhdim. Dhe kjo ndodhi dhe zotit Kurti. Momenti kur në tavolin merë dosjet e mëdha të shtetit, dhe ju e dini që ekonomia e Maqedonisë së Veriut ka qenë një ekonomi shumë prioritare në Ballkan, kanë pasur investimet më të mëdha të huaja, deri para pak vitesh për frymë popullsie, dhe tani kanë zbritur gati në nivelin e Shqipërisë. Ky është një thirrje, është një kamban për ata, sepse ata do i duan paratë e Bashkimit Evropian që është investitori kryesor. Dhe unë besoj që do kthjellohen rrugës. Personalisht, parashikoj që
vëmëroja të shkojnë drejt zgjedhjeve të parakohshme përsëri. Përsëri? Përsëri. Për shkak sepse... Motivacioni i paqëndrueshmërisë kësaj radhe? Paqëndrueshmëria e para e asaj që kanë premtuar, asaj që kanë ardhur me realitetin. Realiteti është krejt tjetër. Dhe paraardhësit e tyre të zhytur në korrupsion që vazhduan vëmëron e dikurshme, tashmë do shikojnë realisht shtetin në çfarë pozicioni është. Dhe ju e dini tashmë, të gjithë liderët e Ballkanit kanë filluar të kthjellohen dhe këtë peshë tuan ta lënë dhe këtë tjerët. Duket sikur ka rasti që refuzojnë edhe pushtetin, po, sepse asgjë nuk është riparuar as me pasardhësit e tyre. Patjetër, po është një lloj zgjuarësie që ti maturohesh dhe ti merr fuqi gjatë ushtrimit të pushtetit. Dhe vëmëroja mund të vijë sërish me më shumë besim kë Por në këtë rast është të vish në pushtet për ta testuar dhe për të ridorëzuar. Po, jo për të dorëzuar, po për të rikonfirmuar. Në një mandat tjetër në këtë rast. Sepse kini parësysh është, janë pasardhës Zotit Gruevski, janë personazhet të cilët janë ende të lidhura me shumë problemet korupcione. Problemi me Bullgarinë nuk është problem kaq i thjeshtë edhe tjera. Me gjithë të distancuar nga Gruevski, Zotit Kalemaj? Vetëm një fjali, duke qëndruar strikt te dimensioni politikës jashme, mund të marim për paralelizm rastin e Malit të Zi. Aty ka një dualizm mes presidentit Milatovic dhe Spajic, që është kryeministri. Me gjithë ata vina një parti me afiliacion pro-serb, dhe janë një koalicion me parti më të forta, më të ashpra pro-serbe dhe madje dhe me afiliacione pro-ruse, si kryetari parlamentit për shumbu, ka ndodhur një çarje mes tyre, ku presidenti Milatovic ka ruajtur të njëjtin qëndrim, kurse kryeministri Spajic, në fakt ka bërë dekreta zyrtare që nuk do preket qëndrimi i Malit të Zi për Kosovën dhe për Asamblenë e Këshillit të Evropës, nuk do preket qëndrimi për NATO-n, dhe gjitha qëndrimet e tjera të mbajtura deri tani. Pra këto kanë qenë qëndrimet forta publike që kanë ardhur ditët e fundit, me gjithë gjasa do shkojnë në zgjedhje parakoshme. Që e mbajnë të dyzuar në qëndrime deri më sot edhe këtë koalicion me këtë bazë. Sa diçka, logjik shumë i lirë në këtë sens që është krejt ndryshe kur artikulon jashtë dhe është krejt ndryshe kur vjen në pushtet. Zoti Spajs tani ka dosjet e Malit të Zi, që nuk janë aq thjesht. Mezi kaluan borxhin shumë të madh të Malit të Zi që është detyrim ndaj Bashkimit Evropian. Pra është komode opozitarizmi në këtë rast edhe të bërit fushat në një rast tjetër. Profesor Bytyçi, shoh që ke një ndërhyrje. Unë besoj që në Maqedoninë e Veriut kemi të bëjmë me një rast tipik ku ndryshimi midis opozitës, ish opozitës dhe opozitës së sotme është shumë i madh dhe përmbajtësor, madje edhe në pikpamje të qëndrimeve strategjike, por nuk ndryshon kur vjen puna tek integrimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Është e njëjti qëndrim si majtas, ashtu edhe djathtas. Ajo çfarë ndryshon në këtë rast ka të bëjë me politikat ekonomike, të cilat VMRO ka dëshmuar edhe gjatë qeverisës së Gruevskit se kanë qenë politika ekonomike shumë efektive, madje me ndryshimin e pushtetit dhe ikën në VMRO-s, Maqedonia ka bërë hapa prapa, si shta edhe Beni, por do të ndryshoj gjithashtu edhe qasja ndaj Open Balkan dhe shumë iniciativave rajonale të cilat i ka diktuar Serbia. Dhe pikrisht për këta arsye, unë ndryshimin Maqedonia konsideroj si ndryshimin më pozitiv që ka ndodhur në rajonin tonë. Profesor, qasi e cila duket se detyrimisht edhe për shkak të rrethanave ka ndryshuar praktikisht. Nuk është dhe kur u përdor në fushat, tingëlloi e çuditshme dhe gati absurditet çështja e Ballkanit hapur. Po, gjithsesi, ikja e Maqedonisë së Veriut nga Open Balkan është përfundimisht shkërmoqja e tij, sepse Vučić akoma mban shpresa ta mbajë gjallë këtë iniciativë. Por në rastin konkret të gjithçka duket se ka marrë punë. Ne nuk e dim si do të procedohet, por së paku Vleni, i cili është partneri aktual për qeverisje me VMRO, është pozicionuar qartë me kushtin se ne do të qeverisim së bashku me
vetëm nëse Open Balkan hiqet nga agenda e qeveritare e Maqedonisë së Veriut. Open Balkan mund vazhdoj të jetë një diskutim, profesor, nëse unë nuk gaboj, në qofë se mund të qëndroj me një këmbë që mund tjetë ajo e Serbisë. Vetëm Serbia s'mund të mbaj. Problemimin shqiptar e keni dëgjuar, që thaj që është një projekt të cilit i kam baruar jetë gjëtsia. Këtyre deklarimeve të shqiptarve unë nuk u besoj as 0%, as 0.1%, sepse leadershipi shqiptar në pushtet tjetër gjë flet dhe tjetër gjë mendon. Jeni ende skeptik pra për një qëndrim të dytë mundshëm për Open Balkan? Absolutisht, mena natës mund të ndryshoj. Është mjafton të interesoj, të shkoj për pushtet. Ta dëgjojmë pak zotin Ajdari. Zoti Ajdari, para se të shkoj tek Open Balkan për të marrë një gjykim tuaj, në fakt zoti Andonin tha dhe një tezë interesante. Ndërkohë që ne po flasim, jemi pikërisht në momentumin që kanë mbaruar dy palë zgjedhje Maqedoninë e Veriut, ato parlamentare dhe presidenciale. Zoti Andoni thotë që nuk do të ishte ndonjë habi i jashtëzakonshëm nëse do të shkonit në zgjedhjet parakoshme. A është gjasa për shkuar drejt diskutimit duke parë predispozitat e para? Po ka shumë aty në një lim jemi edhe me Benin edhe me profesorin. Fatmirësia është se në Open Balkanistët, siç e quaj unë, siç preferoj të quaj Open Balkanistët, qofshin ata shqiptarë dhe maqedonas, tani kaluan do të kalojnë në opozicë, ende sapo kanë filluar ato bisedimet dhe në parim janë dakordsuar vlen ish partit opozitare shqiptare dhe me VMR-n të formojnë qeverinë e re. Unë jam shumë optimist se Open Balkani më si projekt, si ide ruse për të afruar dhe promovuar e proklamuar nga Edi Rama dhe edhe Vučić në Novi Sad në vitin 2019, tani më ka marrë fund, në fund duke marrë fund edhe në Maqedoni, duke mos pasur edhe për krahje politike nga subjektet e këtyshme politike që do të vinë, shpresoj se ato do të formojnë qeverinë e re, dhe mendoj që kjo ide hegemoniste serbe nuk do të ketë mbështetje dhe kjo do të jetë gjëja më e mirë që do të ndodhë edhe nga kjo qeveri. E ndërsa zë takon opsionit të zgjedhjeve të parakoshme? Gjithçka do të mvarë nga kjo lufta shumë e proklamuar për korupcionin dhe krimin e organizuar. Ju e dini se Maqedoninë tani në kohën e fundit, sidomos subjektin politik shqiptare kanë tronditur, që ishte pjesë e qeverisë, flas për BDI-n, kanë tronditur disa afera të mëdha super korruptive, siç ishte ajo blerja e qendrës tregtare nga Nipi Ali Ahmetit 24 vjeç në qendër të Shkupit 36 milion euro, e shumë afera skandaloze tjera me lotarinë e Maqedonisë, kazinot të cilat paka shumë i kontrolon të njeriu numër 2 në qeverinë, respektivisht një praktikisht e kështu Artan Grubit, tani aty janë shumë skandale dhe besoj se nëse do të tregoj pak sensin minimal kjo qeveri për t'i luftuar dhe burgosur disa njerës për emrët të cilve lakohen për këto afera super skandaloze, korruptive, gigante, titanike, për rrethanat e këtyshme në Maqedoni, mendoj që mundësia për të patur zgjedhje të parakohshme do të jetë më e vogël, po në rast se këtu nuk arrihet ndonjë sukses, mundësia do të jetë pak më e madhe për të mbajtur zgjedhjet e parakohshme, megjithëse zgjedhjet lokale do të kemi në vitin e ardhshëm, do të kemi shumë afër kemi. Ajo do të jetë një lloj barometri para zgjedhjeve eventuale, qofshin ato të parakohshme apo të rregullta. Pra gjithsesi është një zhans për të marrë në konsideratë dhe për të menduar si opsion. Sot ja dari, cili është informacioni që kemi deri në momentin që flasim për negocimin për qeverinë e re të mundshme mes VMRO dhe VLEN? Në çfarë faze janë negociatat sot? Negociatat janë tani, unë me ato burime që i kam edhe besoj që i kam shumë të larta dhe të sigurta, tani për tani nuk flitet për pozicione, janë dakordsuar dy palet, Vlen dhe VMRO dhe PMN-ja, që do të janë dy shtyllat e qeverisë së ardhshme, janë dakordsuar të formojnë, tani moje veç janë formuar dy grupet të cilat do të negociojnë për të marrë dhe ato pjesën e qeverisë e bukës, aty kolaci qeveritar që e themi ne në zhargon këtu. Dhe vëdhën janë në fazën krejt
e fillestare dhe nuk ka akoma asnjë informacion për pozicion në qeverinë e ardhshme. Sudetari, pavarësisht se kulaçi mund të jetë në fazën fillestare të ndarjes, unë besoj se ju keni një nuhat të jashtëzakonshme dhe parashikim shumë të mirë. A mund të flasim a priori për një regres në përfaqësimin e shqiptarëve? Dhe këtu po ju pyes përmes një përllogaritje fare të thjesht matematikore me 58 deputet që ata kanë, me 3 që i duan VMRO-s. Sa do të jetë përfaqësimi i shqiptarëve dhe sa i vlefshëm do të jetë edhe si vokacion, meqense ndarjet e kulaçit edhe ministrive nuk i dim ende. Shqiptarët ishin mjaftueshëm të përfaqësuar, kishin ministrinë e jashtme, kishin poste shumë të rëndësishme. Pikërisht, domethënë nuk është çështja te sasia e përfaqësimit, por është çështja tek politika, domethënë pushteti real i shqiptarëve, se ne kemi problem, prandaj edhe ju atje nga Tirana edhe Prishtina shpeshherë na i ngatroni disa gjëra duke krijuar një nëpërmjet atyre analistëve që janë pak a shumë të instrumentalizuar, krijojnë për opinionin e atyshëm Tiranë dhe këtu në Prishtinë po mendoj një fotografi pak a shumë të shtrembër. Sudetari, besoj se nga ajo sër analistësh asnjëherë në debatin e A2CNN nuk keni arritur të dëgjoni dhe prandaj jeni edhe ju këtu për hir të transparencës, kështu që bëjeni të qartë me gjithë objektivitetin versionin tuaj të analizës. Po. Po, pa tjetër, s'ka të bëjnë, se po të kishtë qenë A2CNN, në shumë nuk do të merja pjesë, i kam këto gjerat shumë qarta, kam principe. Desha them se unë jam të mos t'ingloj si kur se po bëjt tifo për qeverin e arshme të rej eventuali nëse ati do t'jetë vleni, po unë jam shumë optimist, sepse vetëm kjo, beteja praktike dhe jo deklarative ndaj krimit dhe me korupcionit i cili për nga përmasat është në këmbanë të mamë e kam rrëjat e kulminacionin ku shumë afera kanë tronditur edhe shtetit e rajonit. Vetëm lufta, suksesin, luftën e korupcionit dhe krimit mund të përforcoj pozitën kjo qeveri. Unë atë jem ku e bazoj këtë optimizmin. Optimizmin e bazoj sepse tani në vitin e arshëm, si që përmenda pak më pa, do t'jen edhe zjedhet lokale, që do t'jen një loj barometri. Po deri atë, po nuk pat një sukses në luftën kundër krimit dhe korupcionit, se krimit dhe korupcionit janë kanceri kësaj shoqërie këtu, e cila tani si që dini ju po spostohet nga këtu Maqedonia, sidomos në mënyrë masive pjesa e rinis. Ajo është garanca më e madhe që do të me një farë mënyre do t'i mundsoj qeverisë tanishme të marë pushtetin edhe pushtetin lokal. Ose më sakt ta mbaj, gjithsesi, korrupsioni ishte lejtmotivi me cilin u bë dhe rotacioni Maqedoninë e Veriut edhe ardhja në pushtet në këtë rast e VMRO-s me gjasë me vlenë. Dhe kjo do të ishte fryma dhe vullneti përgjithshëm për ta mbajtur këtë mirë qeverisje. Po unë po ju pyes edhe për vokacionin shqiptar që për ne ka një interes jashtëzakonshëm, sepse i bie që ne të zbresim në regres nga pozicioni zëvendës kryeministrit shqiptar, kryetarit të parlamentit, ministrit të jashtëm, ku do të jemi afërsisht? Pikërisht, unë aty deshën të ndërlidhën këtë pjesën e dytë me të përgjigjes time. Unë jam shumë optimist se edhe subjekti politik shqiptar do të merë atë peshën e vetë, atë pushtetin praktik, sepse deshën të ndërlidhën pak më parë me, ju e dini se Artan Grupi ka qenë njeri, jo i dyti, po i pari praktikisht ka qenë i qeverisë. Dhe asgjë e rëndësishme në të që ne mund të quajmë nga kjoan e kufirit mund të quajmë si sukses në Maqedoni, fjala bie heqjen e formulimit ofendus, kushtetus për shqiptarët 20%, ju e dini se qërë deklarate skandalose kishte Bujar Osmani kur e pyton gazetarët se nëse do të kujzoni heqjen e 20% si ofendim për shqiptarët, tha jo, tani nuk është po, ju e dini se tani 30 vite me rallë ne presim të heqjen ato formulimet kushtetuse dhe shqiptarët fugurojnë paka shumë si sërbët me 3% që janë në kushtetutën e Kosovë,
Republikës së Kosovës si popull sërb. Ne nuk figurojmë ashtu. Dhe unë në këtë kuptim desha të them se ka sinjale dhe ka premtime nga subjekti politik Maqedonës që do të jetë bartësi qeverisë së re, dhe këto gjëra të paktën shqyrtohen në mënyrë më serioze. Deri tani ju e dini që nuk janë marrë si bazë, si probleme për shqyrtim. Akoma nuk ka as gjua e bazisë etnike 20% që quhet gjua me cilën unë po i drejtoj audiencës tuaj, nuk ka shmarrë për shqyrtim. Ju e dini se komisioni i Venecias ka patur një vlerësim gjëra të cilat kur nuk janë shpalosur si pakon në tavolin mes dy partnerëve, ish partnerëve të koalicionit qeverisë, por vetë që kanë pasur një harmoni çuditërisht mirë kur sa i përket ndarjes së bizneseve, tenderëve këtu më gjallë. Jam optimist pak a shumë. Harmoni ndërpersonale, por jo produkt për komunitetin shqiptar dhe për fesim, zonja Zhulali, a mund tjetë kështë qëtësime edhe për qeverisin e rendë, donë se vlenë do tjetë pjesë e këti kombinacioni, por në të rasflasim për nivelin e përfesimit shqiptar? Po, mendoj që edhe qështë që ngritën janë me shumë lerë, sepse si brënda komunitetit Maqedonës, ashtu dhe brënda komunitetit shqiptar, janë po ashtë rëndësishme të njëtat parime, pra demokracia dhe pluraliteti zgjedhjeve. Dhe mendoj që kjo do të sjellë një maturim, edhe një përgjegjësi, po dhe një llogaridhënie më të madhe edhe brenda komunitetit shqiptar. Unë uroj që edhe nga partia Blend të ketë një nivel të ri përgjegjshmërie edhe krahasi qytetarëve komunitetit shqiptar të Maqedonisë, le të themi, por do t'i bëjmë mirë në tërësi Maqedonisë. Pra çdo përmirësim i pozitave të shqiptarve, i bën mirë Maqedonisë, nuk është se i bën mirë thjesht komunitetit shqiptar. Unë besoj që marrëdhëniet ndërmjet dy komuniteteve atje kanë patur mundësi të mjaftueshme për të konsoliduar dhe për t'i zvogluar ato humnerat që i ndajnë. Pra, jo thjesht për t'i vën kushte njëri tjetrit, të që thjesht shqiptarët i vën kushte Maqedonasve, por që kjo të vinte si një produkt i përbashkët. Fatkesisht, ne sot e shikojmë që ende nuk kemi arritur aty. Pra, edhe vetë Maqedonasit duhet të ndjen përkatësinë e shtetit, përkatësinë e përbashkët të shtetit, bashkë me shqiptarët, sepse fundit këta e përbëjnë shtetin Maqedonë. Shkrivje që duke se nuk ka ndodhur naturalisht. Nuk ka ndodhur, pra, me gjithë marrëveshjet që janë arritur më herët, me gjithë përparimet shumë të rëndësishme që janë arritur në letër, në praktika jemi ende shumë larg ndaj asaj që do të duhet të ishte shteti i natyrshëm Maqedon, pra me këtë bashkëtesën e natyrshme ndëretnike. Dhe unë uroj që edhe nga premtimet elektorale që ka bërë Vlenë, edhe nga rinovimi i skenës politike ndër shqiptar, të kemi disa risi, sepse tash kjo nuk është thjesht në interesin e thjesht partisë Vlenë apo të komunitetit shqiptar, po është edhe në interesin e partive Maqedone. Kështu që uroj që të dyja palët ta shikojnë me të njëjtën optik, me të njëjtat syze, dhe do të thoa edhe diçka tjetër që nuk arrita dot më parë për sa i përket Open Balkan. Ne kemi parë për Open Balkan edhe një çarje për shumë brënda vetë partisë që ishte në pushtet, pa presidenti Pendarovski nuk ishte në të njëtën gjatësi vale me qeverinë. Ishin regjistrat të ndryshme në kohën e kulmit të Open Balkan. Ishin të ndryshëm nga njëri tjetri, çka duhet vlerësuar. Dhe ajo që është më e rëndësishme, që ne nuk e theksojmë mjaftueshëm, sepse vërtet Open Balkan kishte në thelb hegemoninë serbe, por në fund të ditës ishte një plan pa Europën brënda. Dhe fakti që VMRO-ja e ka hedhur poshtë të plan, është një sinjal i mirë për një plan me Europën brënda. Sepse Open Balkan e rivalizonte procesin e Berlinit, e rivalizonte procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian, e zgjaste këtë rrugë, e kushtëzonte këtë rrugë, ndërsa thyerja ose heqja nga skena e këtij projekti e bën marrëdhënien me Europën të drejtë për drejtë, pa u dashur të kalojnë një plan me Europën paralele. Ka qenë si duket, por gjithsesi Davkova, besoj se dëgjuat në ceremoninë e betimit, tha Ballkani i parë.
Shiko, unë besoj, nuk e kam lexuar këtë deklaratë të presidentes dhe tash unë uroj që marrëdhënia e Maqedonisë me Europën vazhdoj të jetë e drejtë për drejtë, ashtu si kundër uroj që marrëdhënia e Shqipërisë me Europën të jetë e drejtë për drejtë dhe të mos kalojë përmes kanaleve të tjera apo aleancave të tjera. Ne përpara një javë ose dy javësh pam për shembull një marrëveshje mes Serbisë dhe Kinës që e kalonte marrëdhënien Serbi-Europë nga Kina, me një marrëveshje paradoksale ku ishte një karshillik publik. Jo karshillik publik, po duke pra është një paradoks edhe politik, ku ti marrëdhënien tënde me Bashkimin Evropian që ke aty, e ke në derën e shtëpisë, e ke investitorin më të madh në vend, e ke mbështetjen më të madh politik, të ofron një projekt të madh paqeje, prosperiteti dhe çdo gjë tjetër dhe ti këtë e kalon i bie nga një kontinent tjetër për të shkuar atje. Pra e shton shumësinë e aktorëve me cilat ti kushtozon vajtjen tënde, nuk është një sinjal i mirë për rajonin. Po është një anatemim i papursyer për sytë publikut në këtë rast Bashkimit Evropian dhe aleancave të mëdha së SHBA-t. Jo, mendoj që këto sjellje të Serbisë duhet t'i bëjnë t'i zgjojnë europianët nga kjo ecja symbyllurazi. Po edhe amerikanët, nga ajo çfarë përfaqëson në të vërtetë sot politika serbe për rajonin dhe kërcënimin e vërtetë që ajo përbën sot për rajonin. Dhe nuk besoj se ka më vend për të menduar që Serbia do të afrohet me Europën më shumë duke e toleruar duke dhe vimësir, dhe duke toleruar, por duke vazhduar të japësh paratë në fund-fundit. Sepse Serbia në krye të listës së absorbimeve të fondeve të Bashkimit Evropian tash ka sot donatori më i madh dhe investitori më i madh sot në Serbi është Europa, nuk është as Rusia dhe as Kina. Dhe është mirë që edhe Europa apo dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës që kanë nisur gjithashtu një plan ambicioz investimesh në Serbi, ta bëjnë qartë, pra se sepse në qoftë se ky lloj plani ose kjo lloj qasjeje funksionon, atëherë kjo ka rrezik që një taqasje të infektojë dhe vendet e tjera të rajonit. Sepse me këtë lloj të përkëdhelen dhe të tolerohen me të njëjtin standard. Nëse ti e rivalizon Europën dhe Amerikën me Rusinë dhe Kinën dhe shpërblehesh për këtë qasje, atëherë pse mos ta bëjnë dhe vendet e tjera të rajonit të gjë? Ndaj dhe mendoj që duhet ketë një ndryshim të menjëhershëm, kursi, urgjent kursi, qoftë nga Europa, qoftë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sidomos në këto momente. Do të kemi kohë të kthehemi edhe një herë te Beogradi, profesor Bytyshi, më ndaloni edhe pak tek përfaqësimi i shqiptarëve. A ka hapësirë për të shqetësuar në këtë kombinacion të vlenit me VMRO-n, kjo për shkak të kuotimit? Unë besoj që kuotimi e vështirëson problemin. Por gjithsesi kemi dy palë. Pala maqedonse, e cila duhet motivuar dhe duhet nxitë pranoj me sinqeritet bashk ekzistencës dhe bashk qeverisjen me palën me cilën bën koalicion, në rastin e koalicionit të partive shqiptare dhe të VMRO-s nuk, por edhe me socialdemokratët, nuk është në pyetje numri deputetëve që përfaqëson partneri i koalicionit, është në pyetje përfaqësimi i dy komuniteteve që janë shtylla e shtetit të Maqedonisë. Por kur thash janë dy palë, kisha parasysh edhe diçka. Partia kryesore në pushtet duhet ta pranojë palën tjetër dhe pala tjetër duhet punoj që të përzgjedh në maksimum burimet njerëzore të afta për të marrë me administrimin dhe menaxhimin e punëve të shtetit. Profesor Bytyshi, sepse besoni se pala tjetër në tërë, po flasim për vlen dhe përfaqësimin shqiptar, i ka potencialet në burime njerëzore për t'i vetë ofruar në tërë ose për t'u treguar selektiv? Për mua është mjaftueshëm vullneti. Nuk bëhet fjalë për ekspert dhe për burime njerëzore të cilat janë të afta të menaxhojnë dhe të paraqesin projekte sa më të mëdha, sa më të efektshme në qeverinë e Maqedonisë me qëllim që investimet të adresohen në territoret ku banojnë shqiptarët. Ky është problemi më i madh, nuk është përfaqësimi sa adresimi i investimeve në territoret ku jetojnë shqiptarët. Mirë, po kjo nuk kërkon vetëm vullnetin e palës maqedonse që përbën shumicën e qeverisë, kërkon edhe aftësinë dhe përgjegjësinë e palës shqiptare për të paraqitur projekte dhe për të bërë kërkesa që fondet e shtetit të shkojnë edhe në paktën në mënyrë
proporcionale në këto pjesë të komunitetit. Në këto pjesë të komunitetit shqiptar. Ky është problemi më i madh për mendimin tim sot, sepse kemi patur në qeverisje partinë e BDI-së së zotit Ameti, por oferta e tij ishte një gjaferi gjithmonë. Do të thënë nga ditë nga 2001 deri në 2024 jep një ofertë, një person, një figurë, një pamje ose ky ose për inovimin e ofertës në këtë rast nga vlerë ose grupin. Do të thënë asgjë tjetër më shumë. E mira është që të japësh figura të cilat kanë integritet, dinjitet dhe aftësi profesionale të përfaqësojnë shqiptarët në menaxhimin dhe administrimin e punëve të shtetit të Maqedonisë. Kjo është me shumë rëndësi dhe unë këtë po e bëjmë më tepër meqense janë në fillimet e bisedimeve dhe të formimit të qeverisë dhe të subjekteve tjera qeverisëse. Ndoshta dikush mund të dëgjoj që të kenë kujdes, mundësisht të marrin specialist shqiptar që punojnë në kompani ose në shoqata apo në organizata ndërkombëtare të cilet kanë dëshmuar se janë të aftë të merren dhe të menaxhojnë dhe të zbatojnë projekte të mëdhaja të cilat vjen në shërbim komunitetit. Për t'i asistuar në të rast për të mirë të komunitetit, zoti Kalema, e çështja e kuotimit, a besoni se do të jetë një ngërshër problematik në këtë bashkërendimin e detyrueshëm mes shqiptarëve dhe maqedonasve në qeverisjen e re? Po natyrisht, para konsekuencë do të jetë që nën përfaqësimi, para duke qenë se ai ka 58 deputet vëmënëroja dhe një 6 deputet i ka Znam, që praktikisht do t'i duheshin vetëm 3 si matematikë. 13 deputeti ka vlen, ndoshta ata nuk duan thjesht matematikën, duan një qeverisje të qëndrushme, ndoshta duan dhe 3-5, pastaj është çështje diskutimi, është e përjashtuar Levica, është e përjashtuar BDI-a dhe koalicioni që ata drejtuan. Për momentin që flasim, po të ndërpres, koalicioni nuk është përjashtuar, është përjashtuar BDI-a. BDI-a dhe partitë partitë pakicave janë kontingjent i pjesëmarrjes në qeverisje. Është një koalicion me shumë kokë. Dhe BDI-a pris vërtetë si kishte ardhur momenti pas një bikonsumi të dy dekadave, duke kryer pris vërtetë tani se disa gjëra do të thonë një shtet klientelist. Unë e thash dhe radhën e parë, mora rastin e kontrollorëve trafikut ajror aty që provokoi një dëm sjellje të madhe për komunitetin shqiptar, sepse nuk kanë vende që kërkojnë një profesionalizëm të lartë, të punësosh taraf, domethënë duke kryer. Ju dëgjuat tonet kritike të jashtëzakonshme zotit Hajdari, i cili jeton atë. Absolutisht, tani ka pasur para, më kujtohet, në 2001-shin ka pasur një studim të grupit ndërkombëtar të krizave. Dhe ai bën një studim të shqiptarëve të Maqedonisë, duke marrë që në vitet 70 e 10 e mandej. Dhe çfarë ndodh? Për shkak të diskriminimit që ka pasur në ato që në atë kohë, domethënë nga qeveria e Shkupit, shqiptarët të ngelur në zonat rurale, dhe natyrisht bënin dhe më shumë fëmijë të tjerë me radhë, bëri që një pjesë e tyre të iknin në emigracion. Emigracioni kërkon emigracion që të shtohet, sepse normalisht janë ato të diasporës që ti s'mund të shkosh në një vend ku nuk jabanxhisit, thua. Dhe kjo gjë bëri që shqiptarët të iknin në emigracion, ma që bënin dhe shumë fëmijë, vinin pasaj dhe të privatizonin gjithë të ndërmarit shtetërore, dhe Maqedonësit që ishin kuadro dhe funksiononin në këto, ngelën paprit pas pa kapital, pra financa. Dhe ngelën minorancë dhe pikërisht në pjesën e bizneseve. Pra shqiptarët u fuqizuan ekonomikisht duke pasur fshatin, duke pasur emigracionin, duke pasur kapitalin, shqiptarët arritën të ktheshin në investitor. Po kjo u kthye në nën përfaqësim politik, sepse dhe gjatë kësaj kohe që ne kemi marrë, dhe arritën përfaqësimin politik më të madh që kanë pas shqiptarët, pra zënë kryeministë, gjithë ato që i di ministrë jashtëm, gjysmë qeverisë, kryetarin e kuvendit e tjera në radhë, nuk arritën të merrin përfaqësim në nivelet e dyta dhe të treta të administratës. Nuk arritën të merrin projekte, nuk arritën të shtonin vlerën e shtuar në ekonomi, pra të gjitha ato që ne kishim marë, do me tënë si përmarje private, të kanalizoheshin në akses të të mirat publike. Kjo ishte vetëm harmonie munguar dhe mos qenit në unison faktorë shqiptar, apo edhe klientelizm? Munges vizioni, klientelizm, taraflok, unë bjetë dakord me atë që tha zoti Bytyshi pak më parë, që nuk vetëm 2-3 figura ka qarkulluar Ali Ameti gjatë gjithsaj kohë. Nuk i fale, do me tënë një partije që mos prodhonte një plejat të tërë, leadershipi, i cili do kryente dhe qarkullimi normal të elitave. Dhe për këtë arsye mendoj që dhe u penalizua, pavarësisht faktit që ajo është forcë e dytë, me të pra 19 deputet, ka marrë dhe më shumë se lësën dhe mëja. Se dhe dhe për mua duhet këtë kurajon, dhe jo të ishte, do me dhëmë, pas zgjedhjeve të shtrinte dorën dhe të mohon ato që kishte gjatë fushatës pikërisht vëmënëros, po të qëndroj fort, thotë unë jam zëri opozitar, unë do flas për drejtat e shqiptarëve, zgjedhjet do ketë prap, mund të ketë citat zoti Andoni
të shpejta, pra zgjedhje parakoshme, mund të jenë zgjedhje pas 4 vjetësh, nuk i bën asgjë të keq BDI-s të konsumojë një 4 vjeçar pse jo në rastin më të keq në opozitë për të mbrojtur ato teza, qoftë edhe duket se imuniteti i pushtetit është vështirë i lëshueshëm të rast edhe për BDI-n. Është thjesht një sqarim për atë Xhaferi që thash. Nuk është fjala për Talat Xhaferin, është një Xhaferi tjetër, Musa. Keni Musa Xhaferin, oferta e Xhaferit. Oferta e Musa Xhaferit. Musa Xhaferi për të familiarizuar dhe publikun shqiptar që ndoshta nuk i ka shumë të parafort emrat. Por Talati është tjetër kalibër. Jo, flasim për ofertën e Musa Xhaferit, të përsëritur dhe të recikluar. Jo, publikut mos më keq kuptoj. Po po sigurisht për publikun po e themi këtu. Zoti Andoni? Në këtë rast, si e shihni stabilitetin e kuotimit të shqiptarëve në përfaqësim por edhe në bashkërendim qeverisje? Pak e shumë është i dukshëm. Shumë unë analizës së tretë të Ilirit dohet të shtoje diçka një element në kotimin e biznesmenve potent që janë në Maqedoninë e Veriut, shqiptarët nuk janë në pjesën e lartë. Kjo të regon edhe problemin e strukturimit të bizneseve në Maqedoninë lindore. Çdo të thotë, po të kishte vizion BDI-a, duhet të çliron të energji. Ndërsa bërë PDI-ja ka të reguar që ka qenë shumë klanore, duke qenë shumë klanore, ka pasur vetëm korupcion, po ka pasur shere të tila, sa ka pataksur jo thjesht PDI-n vetë, antare dhe ndershëm, po gjithë faktorin shqiptar. Duke se ka centralizuar të gjithë energji. Ky moment i tani, është një moment shumë i vështirë e kene gjuar që vleni për shumë zotit Kasami nuk do të amari nuk do ta marri këtë pjesë, nuk do ta marri kartonin e deputetit, do të rin pushtetin lokal. Por shikon me kujdes. Zoti Taravari, të dy mbajtën. Po, Zoti Taravari, prapë është i tërhequr, duan të mbajnë komunën. Po ka një problem shumë të madh për investimet. Prapë i drejton logjikës së Ilirit që shpjegoi shumë mirë me pjesën e biznesmenëve shqiptarë që erdhën. Zakonisht, njerëzit nga Maqedonia e Veriut preferojnë që të bëjnë emigracionin brenda hapësirës së Jugosllavës, përshtaten me gjuhën shpejt dhe mbi gjitha është habitati i tyre. Ndërkohë që lindja, të them vetëm një fakt, Tetova në kohën e Jugosllavisë ka qenë një nga qytetet më të zhvilluara industriale. Është qytet që po vdes, ka dy universitete, as diskutohet, por ka të ri që do më thë, nuk mjafton universiteti. Universiteti ajo energji duhet këtë dhe pjesën studimore që neve na mungon që Shqipëri e këshu, po duhet këtë dhe mënyrën që këta të futen e këshu. Faktori shqiptar nuk e ka bërë këtë. Pra, ekonomikisht e mekur pjesa lindore. E mekur, po dhe një element tjetër. Korupcioni tani, që për shumull, ajo e nipit të zotit Ali Ahmeti, që bleu një nga marketet më të mëdha në Shkup, ka qenë tronditse për atë. Ashtu si dhe afera që bërë, afera nuk mund të them, po ajo që bërë njerëzit e Zotit Grubi, shqiptarët përball një administrate e cila është shumë agresive, atë në Maqedonia është edhe diçka tjetër, ka një parim që quajnë parimi vlerësimit, atë diçka e tjetë, që gjoja duhet prevaloj meritokracia, po brënda asaj ja ofusin gjithmonë shqiptarëve. Nxjerrin handikapin gjuha të gjuhës, mos njohës gjuhës mirë, ndërkohë që shqiptarët janë bilingue, krejt ndryshe maqedonasi nuk janë bilingue, dhe i pengojnë administratë dhe thanë shumë mirë para folësit. Shqiptarët nuk kanë përfaqësime nivel në dytë, nivel i tretë. Ata janë burokratët e thjeshtë, ata e mbajnë shtetë. Pezull situatën e tërës. Ata e mbajnë pezull dhe ka ardhur momenti, BDI-ja e humbi, por në qoftë se Zoti Ali Ahmeti do jetë vizionar, dhe ai është vizionar pushteti, për interesin e vetë ai bëri gjithçka. Si do të duhet ishte komportimi i këtij momenti edhe me kuotat që ka marrë ndonse nuk do të jetë pjesë e qeverisë. Rinte në opozitë dhe thot me të drejtë Iliri nuk duhet të bënte ecë jaket e fundit, se digniteti zgjedhor tregon jashtëzakonisht shumë. Ne po e ngacmojmë zonjën Davkova, pa jo bëri diçka jo të mirë për syrin e Bashkimit Evropian dhe Greqisë, po bëri diçka të mirë për formacionin e saj, që ata kanë atë thelbin e dëndur nacionalist, ata nuk qedojnë me parimet, dhe mbi gjitha këshu do të vazhdojnë. Prandaj u pyeta, ishte ushqim së brëndshmi, apo mesazh së jashtë? Ishte mesazh së jashtë. Një njeri i cili bën fjalimin e parë, fjalimi parë është gati sikur shpall
i shpall luftë dikujta, është fjalimi më protokollar në momentin kur merë... Shtuar dhe fakti që presidenti ati do të ketë rolin honorifik në të shumëtën e kohës. Po, honorifik, po t'ju them diçka, kur folëm për Zotin Pendarovski, që e pat me gjë që ju duk shumë entuziast për pjesën e Balkanopën. Por ishte ky njëri nga ana tjetër që firmon si dekretin kur LSDM-ja e zbuti shumë dënimet me anë të një ligji për gjithë të penalizuarit nga korupcioni. E ky është ai momenti që ti tregon dhe që u kushtoi zgjedhjet pastaj. Si që me sa duket e reflektuan në rezultat. Qoftë se do ma linë edhe këtë dhe kjo. Se jemi në limite, duhet të shkojmë publicitet? Kjo është e fundit. Maqedonia e Veriut na ka bërë një gjë të madhe në këto momente. Tregoi që dhe e cekën me drejt para forcit, Zojan Zhulali, tregoi diçka që Maqedonia e Veriut i tregoi Bashkimit Evropian që Ballkani Perëndimor nuk është më 90, 80, 75% pro-europian. Ka filluar euroskepticizmi. Po e fillon Maqedonia e Veriut institucionalisht. Prandaj edhe ju vetë thatë në fjalimin që ndoqëm zonjës u vë Ballkani, po jo, s'kishte lidhje me Ballkanopën. Po Ballkani interesat e Maqedonisë Veriut. Ballkani si interesi parë, ndoshta ky është edhe predominanca e mesazhit të Davkovës. Po, pastaj është Bashkimi Evropian. Dhe po do shikoni me kujdes në të gjithë vendet tona ka filluar një sens euroskepticizmi. Kosova po e ndjen kurriz atë që po ndodh, Serbia po e po, po Serbia është diçka krejt tjetër, shumë e komplikuar. Malisi po e po. Megjithëse Kosova vjen të jetë kredituar më lart në këtë frymë euroskeptike. Të dhënat e fundit e Irit tregonin që në Shqipëri ishte 94%, 89% në Kosovë, 40% në Serbi. Pra e ka një diskrepancë shumë të madhe për mbështetjen për euroskepticizëm të natyrave të ndryshme. Po, për integrim, ishte një pyetje aty, dhe për integrimin sa janë shanset edhe as domun motivacionit për të shkuar është qëndron, por euroskepticizmi pra ka dy forma euroskepticizmi nëse mund ta quajmë kështu në Ballkan. E para është si në vende si Serbia apo në Republika Srpska, vende që tashmë janë identifikuar me një ndjesi shumë të fort të lidhjeve të historike me Rusin, pra shikon Rusin si partnerin e parë dhe me edhe me ato ndjesi të mbartura nga bombardimi që u bë gjatë kohës luftës, ku shikoj edhe Europa si fajtore, pra është kjo loj euroskepticizmi që gjallon në këto vënda si Serbia, apo në Bosnë e Hercegovinë, në rastet e vendeve si Kosova, apo Maqedonia e Veriut? Ndërsa, në vende si Shqipëria, në vende si Kosova, ne kemi një euroskepticizm të një natyre tjetër. Ne shikojmë një Europë pa plan. Pra ajo Europa që kemi njohur dikur me një plan shumë qartë për Ballkanin Perëndimor, si do ta tërheqë pas vetes? Mbi çfarë parimesh do ta ndërtoj? Shqiptarët kishin shumë diferencë me pjesën tjetër, domethënë në të dyja rastet ata mund të ndodhin 4%, domethënë. Sepse nuk ka asnjë shqiptar që e projekton të ardhmen e vet jashtë Europës, Bashkimit Evropian. Problemi është që neve duam që Europa të ketë një plan qartë për ne, sepse duket si pa plan. Dhe këtu është i investuar euroskepticizmi ju. Ne shkojmë në pak sekonda publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak për diskutuar për Kosovën me një tjetër luftuar nga Kosova, ndërkohë që zotja Ajdari më njofton regjia që ka qenë pamundur teknikisht për qëndruar në transmetim, por ne e falenderojmë që ishte pjesë e debatit sonte. Rikthehemi pas pak.
Rikthehemi me transmetimet të drejtë për drejtë të debatit në pjesën e dytë dhe për mbrojmën e sontme, e këtë të premte, sipas gjithë paralajmërimeve, nuk do të ketë votim për anëdarësimin final të Kosovës në Këshillin e Evropës. Franca dhe Gjermania i kanë vënë kusht Kosovës Asociacionin e Komunave Serbe, ndërsa kryeministri Kurti beson që rrugët e Brukselit dhe Strasburgut janë të ndryshme dhe të ndara. Në këtë situatë Kurti po flet edhe për zgjedhjet parakoshme, ndërsa mbrëm ka takuar kreun e PDK-s, zotin Memli Krasniqi. Në këtë moment ne mirpresim komunikim të drejtë për drejtë zotin Haki Abazi, deputeti pavarur i Kosovës, i cili sonte na bashkohet virtualisht nga Prishtina. Mirëmbrëma dhe mirë se vini zoti Abazi. Mirëmbrëma Tirana. Zotja Bazi, unë po e nisë me pyetjen permanente në një moment si ky, kur flitet për një të premte e cila do tjetë në dështim i ardhshëm për një prak shumë të rëndësishëm për të ardhmen e Kosovës. A besoni se janë zgjidhjet e parakoshme për Kosovën? Jo, natyresht që nuk janë. Ky është, si themi, balta e krijuar historikisht në Kosovë, kur kryeministrat dështojnë në planet e tyre, mandej kthehen në planin e mbrëmshëm për të krijuar një fokus të ri për qytetarët dhe për median që realisht të mos shihet ky dështim skandaloz që ndodhi dhe si themi koncesionet që u bën për manastirin e Deçanit dhe dështimet tjera në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare që janë jetike për Kosovën dhe të ardhmen e saj, shtet ndërtimin dhe procesin e integrimit Europian dhe Euroatlantik, do të thotë zgjedhjet në këtë fazë tregojnë dobësinë e jashtëzakonshme që unë kam thënë për më shumë se 2 vite të një qasje të mekur të kryeministrit Kurti në qeverisjen e Kosovës dhe tani e pam, do të thotë mbreti është i zhveshur, kemi të bëjmë me një kryeministër që lutet e përgjërohet që të rrëzohet nga pushteti për të mos u parë dështimet e tij në raportin me marrëdhëniet me shtetet e Bashkimit Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara, sepse ky është një binom funksional sa i përket ecjes Kosovës në integrimin euroatlantik. Zotja Bazi, ju po flisni për një kalkulim të mirë menduar të kryeministrit aktual Albin Kurti, i cili duket se po lutet e po kërkon të dorëzoj pushtetin. E në të rast, pse shihni një lloj këmbgulje permanente dhe të vazhdueshme të opozitës që kryeministri Kurti të detyrohet të jap dorëheqjen si një kusht për të shkuar në zgjedhjet parakoshme? Pse duhet dorëheqje? Sepse mendoj në fakt një pjesë opozitës, sepse pam që PDK unë nështrua, në fakt unë kisha thënë që në momentin kur bëri përcaktimin për kandidatin për kryeministër që ishë ose kryetarin e tanishëm të komunës e Mitrovicës, një teknokrat i cili u bë, u ofrua si kur dhurat që të bët ministri ashëm i financave në një qeveri të mundshme me zotin Kurti, dhe të është një loj e në dytë që bëri Kurti për të shpërndar përgjegjësin të opozita në njërën anë dhe të përcaktoj se kush mund jetë partneri koalicionit duke dhenë një kartë para prakisht për të hyrë në zgjedhje. Tani, pse duhet dorëheqja dhe jo shpërbërja e parlamentit është e qartë, sepse faji nuk mund t'i hidhet një institucionit që gjithsesi si Republik Parlamentare ku vendi ka rolin e vetë, por që Kurti bashkë me Konjufsën kanë abortuar plotësisht demokracinë parlamentare, duke e vënë parlamentin e Kosovës pikërisht në një xhumë të thellë dhe duke anashkaluar e duke përdorur punën e komisioneve parlamentare aty ku do duhej të shqyrtoheshin politika dhe orientimet e Kosovës, pikërisht jashtë lojës. Dhe tani është rikthyer tek parlamenti vetëm për të bërë bartjen e përgjegjësisë së dështimit, duke thënë që partitë opozitare po bëjnë ndërprerjen e mandatit, që në fakt është e pavërtetë sepse partitë opozitare po kërkojnë që të bëhet dorëheqja për shkak të dështimit ose të shkohet deri në fund të mandatit që ai të merr përgjegjësinë plot për atë se çfarë ka ndodhur. Unë pra, zotja Bazi, ju thoni që në këtë moment akti i dorëheqjes për cilin po këmbgul opozita e Kosovës është akti barazlefshëm me marrjen e përgjegjësisë së dështimit të kryeministrit Kurti.
Saktësisht, ai për një herë në qeverisjen e tij do të dalë të marrë përgjegjësinë. E tha para disa ditëve sa për rikujtim dhe për të përshkruar fenomenin se Banka Qendrore nuk i përgjigjet kryeministrit, i përgjigjet parlamentit. Është gënjeshtra më e madhe që është ndëgjuar dhe një hipokrizi totale sepse me dorën e hekurt ka kontrolluar Bankën Qendrore, ashtu siç ka kontrolluar edhe të gjitha institucionet e pavarura, agjencionet e pavarura, duke ngulfatur veprimin e tyre dhe duke i kontrolluar deri në çështjen e përkthimeve të gjuhës dhe vendosjes së fjalive në tekstet që janë shkruar apo ato të cilat nuk janë lejuar që të shkruhen. Kjo që aludoni ju, zotja Bazi, është de facto, thoni ju, por de jure do duhet ishën të pavarura dhe të më vetësishme në mision e tyre, e ndoshta të kontrolluara në këtë rast sa i takon kompetencave nga parlamenti dhe jo individualisht nga kryeministri Kurti. Saktësisht, do thotë kemi arsye pse jemi Republikë Parlamentare duke mos e vendosur vendin në një kontroll autokratik të tipit çfarë në fakt populli nuk e donte kur sundonte Thaçi dhe të tjerët, duke marrë në kontroll çdo vendim në Kosovë për interesa të ngushta dhe duke tentuar që të rikthehet ajo për cilën shqiptarët e Kosovës si shumicë 95% kishin luftuar që të vendoset demokracia e vërtetë dhe debat demokratik në parlamentin e Kosovës, duke shtjelluar në hollësi orientimet e Kosovës, jo vetëm kuptimin e orientimit tani më të përcaktuar euroatlantik, por edhe çështjen e politikave zhvillimore. Dhe për 3 vite kemi parë tentimin e shpeshherë dhe në mënyrë të suksesshme përdorimin e buxhetit Kosovës pikërisht për ta shpërbërë themelin e Kosovës, duke e goditur fort sektorin privat dhe duke e goditur opozitën e duke e sabotuar punën e opozitës në parlament, përfshirë edhe komisionet hetimore për çështjen e vrasjeve politike, për çështjen e privatizimit, për çështjen e rezervave shtetërore, të cilat u bën problem jashtëzakonshëm në kuptimin e mshehjes informacionin nga kuvendi dhe nga qytetarët. Studia Bazi do të rikthehem pak panelit për konceptin e zgjedhjeve të parakoshme, keni mundësinë e ndërhyrjes, e do të vijte ju vetëm pas pak minutash. Profesor Bytyçi, a është e arsyeshme dhe racionale që në kushte si këto, rrethana krejt delikate dhe momente vendimarrëse për të ardhmen dhe europrosperitetin e Kosovës, kryeministri Kurti të kërkoj në këtë rast mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e opozitës për të marrë një përgjegjësi kolektive. Ndërkohë që opozita këmbgul që nëse do të shkohet në klim zgjedhje parakoshme, do duhet kishte aktin e dorëheqjes që do të ishte me të drejtë i barazbashëm me atë që quhet marrje përgjegjësive. Nëse i kthehemi viteve të qeverisjes së Zotit Kurti, unë shpeshherë kam vërtetë që ai për çështjet të dialogut me Serbinë dhe çështjet të tjera të marrëdhënieve me shtetet e Kuintit, me Bashkimin Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, duhet patjetër të bashkëpunojë me opozitën dhe vendimmarrjen ta kenë të përbashkët. E vërteta është se edhe opozita ka refuzuar shpeshherë të bashkëpunojë me arsyetime të ndryshme, të cilat për mua nuk kanë qenë logjike dhe racionale. Mendoj që Zoti Kurti ka përgjegjësitë e tij kryesore sepse ai është ai qeveris së vendin. Mendoj që Zoti Kurti pas rreth 4 vitesh qeverisje edhe ai shkon drejt një lloj autokracie dhe në tendencë për të kontrolluar institucionet e tjera dhe kjo bën atë që të prishet balanca e qeverisjes, do më thanë të dëmtohet vetë sistemi demokratik në vend, por nuk mendoj se Zoti Kurti është i vetmi përgjegjës për dështimet që ka Kosova. Përgjegjësit kryesor për dështimet e sotme, sidomos në dialogun me Serbinë dhe në këto, në rastin konkret me antarësimin në Këshillin e Evropës, janë qeveritë më pashme. Dhe kryesisht ishë kryeministri dhe ishë presidenti Hashim Thaçi. Po, këto janë dëmet të trashëguara, profesor Bytyçi, por i vënë para kushteve të ricikluara që shëndrojnë aty të mbajtura pezull. A do duhet të ishte një komportim të ndryshëm nga para ardhës? Ky është në patit dy alternativa. Ose krijo asociacionin, ose bëhu antar i Këshillit të Evropës. Unë besoj që edhe zoti Abazi do të kishte zgjedhë këtë pozicion që mban nëse nuk analizojmë çfarë ka ndodhur më përpara, do të zgjidhte këtë pozicion që ka përzgjedh Albin Kurti. Pra, të refuzon të asociacionin të paktën në këtë moment, duke humbur dhe shansin për antarësim? Jo vetëm në këtë moment,
asociacioni pa njoje juridike, jo njoje de facto, po njoje juridike të regjistruar në OKB, pa antarësimin e Kosovës në OKB, është ndarje e Kosovës automatikisht. Dhe në vend të kësaj, ne dimë që asociacioni është një detyrim, por në këtë rast detyrimi për Kurtin ishte dorëzimi minimalisht një drafti që do të ishte i volitshëm për qeverinë e Kosovës. Dorëzimi e para, dorëzimi i draftit një herë është një veprimtari, një akt që nuk i takon as Bashkimit Evropian, as Lajçak, as Borrell, as Edi Ramës, as Albin Kurtit. I takon komunave të cilat duan të funksionojnë në lidhjen bashkëpunim me njëra tjetërën bazuar në një dokument, statut, apo akt themelimi, apo çfarë do tjetër që rregullon marrëdhëniet midis këtyre komunave në Kosovë. Po në këtë rast përgjegjësia është e qeverisë së Kosovës. Jo, nuk është përgjegjësia. Se tekon dorëzimit të një asociacioni që do të ishte propozim kryesor. Përgjegjësia është e ligjit dhe e kushtetutës. Ata duhet përgatisin draftin. Ata duhet ta krijojnë shoqatën ose asociacion, siç e quajnë ata. Ata duhet ta çojnë në Ministrinë Përkatëse dokumentet përkatëse. Ministria bën ballafaçimin me pajtimin, me ligjshmërinë dhe me kushtetutën, u jep dokumentin përkatës dhe funksionon. Po këto nuk janë ente që funksionojnë në mënyrë të pavarur. Në këtë rast Lajçak, Bashkimi Evropian, Shuba, po e kërkojnë këtë dokument nga kryeministri Kurtit. Nuk e kërkojnë gabimisht. E kërkojnë krejt gabimisht. Ata duan të imponojnë. E thashë edhe çfarë? Ajo marrveshja e Prespës e Maqedonisë së Veriut do të krijoj probleme, se është imponuar thjesht dështimi nga marrveshjet e imponuara si jashtë. Është e pamundur që marrveshjet e imponuara të mos dështojnë një ditë prej ditësh. Po paralajmëroni këtë edhe për Zeni. Një ditë prej ditësh do të vijë një parti politike akoma më radikale se sa ishte në opozitë vetëvendosje dhe do të thotë stop. Në momentin që e thotë stop, atëherë ka krijon kushte për konflikte. Nëse është për të bërë konflikt mas 5 vjetësh, 10 vjetësh, apo 15 vjetësh, më mirë le të bëhet sot një konflikt edhe të zgjidhen çështjet. Problemi është që Europa dhe bashkimi Evropian, ose disa fuqi në Europë, dhe deri diku Shtetet Bashkuara të Amerikës, mbas Obamës, duke përfshirë Obamën dhe të parën Obamës, më duket se janë penduar që kanë kriju shtetin e Kosovës. Dhe tani krijojnë artifice të ndryshme, kërkojnë të krijohen asociacione të tjera me qëllim shtetësinë tonë? Absolutisht, që kur ka filluar bisedimet në vitin 2011 me ato nën kushtet e Ban Ki-moon, gjoja për bisedime teknike dhe u pranuan nën presionin e administratës Obama, që atë ditë ka filluar diskutimi për shtetësinë ose jo. Dhe sot jemi në pikën finale në të cilën ne vërtet diskutojmë territorin dhe shtetësinë e Kosovës. Këtu duhet dikush të marrë përgjegjësi. Përgjegjësit janë të atyre që shkuan, përgjegjësit janë edhe të këtyre miqve tan, deri tek George W. Bush ishin aleatët më të ngushtë dhe më të mëdhej të shqiptarëve. Barack Obama ishte personi ose administrata e tij që i dha shqelmin asaj që ishte arrit Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në vitin 2011. Gjithsesi, përgjegjësit janë të trashëguara dhe besoj se nuk kam nistohet sot kryeministri Kurti, si është në pushtet. Sot e kësaj dite. Nga mbajtja e kësaj peshe përgjegjësi. Sot e kësaj dite, as Edi Rama dhe as këta partner nuk përmendin më as 17 shkurtin, vetëm në rast feste, por kur nuk e përmendin vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në hak të 22 korrikut të vitit 2010. E cila cimentoi integritetin territorial dhe pavarësinë e konfirmoi të plot në... Profesor, pa është një certifikim pse duhet i përmendur? Jo, mos përmendja do të thotë se bëhen përpjekje për të zhbërë edhe vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Në këtë aspekt unë mendoj që qëndrimet e Zotit Kurti janë qëndrime të drejta. Atë ka patur nevojë që ato të kenë të shfaqeshin me një fleksibilitet pak më ndryshe. A ka patur nevojë që të krijohen
të mbi vendosen probleme tjera kur ke probleme shumë të mëdhaja, si që është për shembull moneda e dinarit ose si që ishin kryetar të komuna. Problemet të mbetura pezull dhe pas zgjidhjes që u mbi vendosen njëra tjetrës. Janë çdo ditë na dalin rrugës, a ka nevojë të ndodhin këto? Unë jam për vete jam kritik sepse ka patur mundësi zgjidhje me aktorët ndërkombëtar me një fleksibilitet më të madh, por në thelbin e vet, qëndrimet për të mos kriju një asociacion që qon në një republikë sërbska, janë qëndrime parimore të drejta dhe unë për këtë deri më sot, nesër nuk e di se ç'bën. Parimore, po të mbi vendosura në një marrëveshje të firmosur në 2013. Të mbi vendosura, po së paku, ajo marrëveshje duhet të realizohet plotësisht sepse është një lloj garancie, një lloj siguresie edhe për këtë asociacionin. Po diku duhet të nisi, por shoqë zoti Abazi ka një ndërhyrje. Zoti Abazi, e dëgjuat me vëmendje profesor Bytyshin, a jeni deri diku në sinkron kur thotë që ndoshta jo gjithë përgjegjësitë mund t'i varen si peshë mbi supë sot kryeministit Kurti, ndonse këto janë marrëveshje që datojnë nga 2013 dhe peshë probleme trashëguara dhe apo i kërkohet llogari në mënyrë të papërgjeshme kryeministit në një moment si ky, apo i kërkohet llogari gabimisht, tha profesor Bytyshi. Tani, sigurisht që duhet të pajtohemi të mos pajtohemi fare, në fakt, në analizën e profesorit, me shumë respekt. Gjëja e parë është që ne kemi arë në pushtet me 53% që i bie pikërisht në bi bazën e konfirmimit, edhe nga mbrenda dhe nga jashtë, që dialogu si që ishte, nuk prodhoi frytet që tentoheshin në atë kohë. Do të thotë ideja për Kathy Ashton, Mogherini dhe në fund me Lajçak ishte që të bëhet një rikthim, ridefinim dhe kthim te pika fillestare, pikërisht ku aty mendoj që ka gabim profesori, sepse rezoluta e kombeve të bashkuara në mënyrë të qëllimshme kërkon që dialogu Serbi-Kosovë të bartet nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara në nivelin e Bashkimit Evropian, që pikërisht statusi i shtetësisë të Kosovës të mos diskutohet asnjëherë më, por të zgjidhen çështjet bilaterale. Tani, aty ku mund të pajtohemi pjesërisht është që në vend se të bëhej dialogu teknik për çështjet e hapura ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, leadershipi atëhershëm u lëshua në çështje politike e mandej edhe resurset ekonomike të mbrëmshme të Kosovës. Për të mos marrë shumë kohë, mendoj që kjo fazë u kput me vullnetin e madh të qytetarëve shqiptar duke votuar Kurtin me 53%. Dhe në vend se të uleshim të bënim strategji, përfshirë edhe Shqipërinë dhe vende tjera ku jetojnë shqiptarët, për një sinkronizim të plotë, sepse keni parasysh 5% sërb e mbajnë peng Kosovën, 5% të sërbëve që ishin dikur administrata e terrorizmit edhe terrorizimit të shqiptarëve për 10 vite, u bën Ogurziu i Kosovën, ndërsa 30% në Maqedoni vazhdojnë të jenë të diskriminuar në aspektin kushtetuese të pjesëmarrjes. Do të thotë 5% zotia Bazi i fryri komunitetin serb në Kosovë që në mos gaboj pretendon 25% të territorialitetit total të Kosovës. Saktësisht. Dhe çfarë bëri Kurti këtu? Në vend se të ulet të bëj strategji, më goditi mua një mendoj pa modestin për 20 vite në marrëdhënie ndërkombëtare, dhe lëshoi në nivelin e njerëzve pa ekspertizë çështjen e diskutimeve teknike. Nuk u insistua në njerëzit e pagjetur, u lëshua në taktizim me targat dhe çështjet e aspektit të veriu që është mirë ditur, që dëshira e shqiptarëve është që të kemi kontrollin gjithë cepin e Kosovës, por pa praninë dhe përkrahjen e bashkisë ndërkombëtare nuk do të bëj. Tani për rikujtet, në momentin kur erdhën grupet kriminale serbe nga gjithë Serbia për ta goditur policinë e Kosovës, kush doli e pari për ta mbrojtur Kosovën? Ishin ushtarët amerikanë dhe KFOR-i që bën deeskalimin e situatës duke mbajtur larg mundësinë e zbatimit skenarit Beogradit që ta hapte konfliktin e hapur. Kush bëri deklaratë në secilin takim të Këshillit të Sigurimit, profesor? Ishte Amerika ajo dhe Shtetet e Bashkimit Evropian, përfshirë Britaninë, që than rezoluta 1244 duhet të zhbëhet dhe nuk ka asnjë arsye të vetme që Këshilli i Sigurimit të diskutoj për çështjen e Kosovës, sepse kjo është çështje e mbyllur. Por liderët tanë, si gjithmonë, duke tentuar që t'ju flasin popullit e të bëjnë populizëm nga New Yorku, gjenin format që ta ngrisnin çështjen e Këshillit të Sigurimit, qoftë çështjen e dinarit, qoftë çështjen e targave, qoftë provokimin tjera të cilat në fund
Kurti i pranoi me një marrëveshje të të mërshme dhe eskalimin të nënshkruar në Bratislavë, që rrjedhimisht mori përgjegjësinë e plotë për eskalimin e situatës në veri. Kjo është naive, kuptoni, ideja e sinjalit drejt Amerikës që të nënshkruash një marrëveshje dhe eskalimin në Bratislavë me Lajçakun, ishte pranim sepse se kosovarët ishin ata që po destabilizojnë Kosovën, rrjedhimisht Ballkanin, në një kohë kur mesazhet vinin nga Amerika dhe Brukseli që kemi kujdesshëm që të mos krijohet terren për Rusinë, që Kosova të përdoret si poligon krizash. Do të thotë, zotja Bazi, a është naive vetëm në dukje dhe është e bërë ndërgjegjshëm në kontekst të kalkulimit apo është realisht naive në idenë tuaj? Jo, është naive për shkak të kryenicisë, sepse po flasim për një çë që është jashtëzakonisht e ndjeshme në raportin e marrëdhënieve ndërkombëtare, por fenomeni i qeverisës Kurti me idenë e një koke të vetme, autokratike, pa përfshir akademin, pa përfshir mes ndërkombëtar, pa bërë lobimin e duhur në Bruxelles e në Washington, tregon naivitetin e plotë sa i përket formës se ku ka arritur Kosova në bashkëpunim me mes ndërkombëtar. Tani unë mund t'ju bëj një listë të gjatë të ekspertëve vendore ndërkombëtar, të cilët kanë përcjellur shpalljen e pavarësisë Kosovës në mënyrë të kujdesshme, hap pas hapi, deri tek vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që u përmend më herët. Po nuk është faktori ndërkombëtar ai që do e mbajë nën kontroll çmendurinë e Kurtit, duke bërë fragmentim të shqiptarëve në Kosovë dhe gjithandaj për qëllimet e tija personale. Sotja Bazi, çmendurit e mundshme interpretim po i Lëmënjan, po ju pyes më njëherë mbi atë aksiom që ngriti profesor Bityçi si një lloj skepticizmi. A është e vërtetë që mund të jetë diskutueshëm në idenë tuaj integriteti territorial i Kosovës mbi këto aksioma që ngrihen si pretendime, shpesh si kushte të ricikluara, e ndonjëherë edhe kushte që duken në disproporcion për Kosovën raport me rrugën e eurointegrimit? Jo, është një jo e qartë. Unë me sa një raportin e vendimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendeve serioze të Bashkimit Evropian, sidomos Gjermanisë, Britanisë Madhe, po edhe Francës, nuk do kemi një kthim mbrapa sa i përket shpalljes pavarësisë Kosovës. Çështja është nëse kjo pavarësi do jetë funksionale dhe do jetë në shërbim të qytetarëve të Kosovës, sepse ky është kompromisi më i madh që kanë bërë shqiptarët në shekullin 21 duke pranuar një shtet pavarur dhe jo bashkimin me Shqipërinë, apo njerëzit si Kurti pa asnjë keqardhësie do e vendosin Kosovën në simbolin e krizave të vazhdueshme, duke tentuar që realisht të tregohet që Kurti më së paku beson në shtetësinë e Kosovës dhe tenton që të luajë në territore të tjera. Unë mendoj që shqiptarët do të bashkohen në kuptimin e plotë në zhvillim, jo në formën klasike të tentimit të ridefinimit të kufinjeve në këtë fazë kur tensionet dhe konfliktet nuk janë të dëshirueshme në Bashkimin Evropian. Dhe konceptualisht mendoj që jemi këtu, por nuk do kremi këthe mrapa të vendimit të njohjes pavarësisë Kosovës nga fuqitë e mëdha, jo vetëm për faktin se jemi 95% shqiptarë, por edhe për faktin geostrategjik të konfliktit të fuqive të mëdha në Ballkan, të cilat realisht sikur testohen në Kosovë, sigurisht që do testohen edhe në Bosnjë, duke tentuar që Rusia me qëllimet e veta e objektivat historike të daljes në detin Adriatik t'i bëj duke i mbajtur gjallë konfliktet dhe ridefinimin e kufinjëve. Profesor Bityçi, ka një kundërpërgjigje me sa po kuptoj? Nuk kam kundërpërgjigje, mirë kuptohem në shumicën e ideve, në shumicën e mendimeve të zotit Abazi, madje mirë kuptohen plotësisht dhe nuk kam qenë dakord që në kryt herës që zoti Kurti e anashkaloi në çështjet e bisedimeve me Serbinë, sepse unë nga larg por i njoh aftësitë e tij të jashtëzakonshme, ndoshta në Kosovë është një nga më të spikaturit. Jam e thash edhe vetë në fjalën time çfarë se këto taktizimet me gjërat e vogla Kurti ka gabuar në kuptimin e rëndimit të situatave, por në përgjithësi pajtohem edhe me faktin se në Këshillin e Sigurimit Kosova mbrohet nga aleatët tonë, nuk pajtohem me faktin se për shembull Franca është në një linjë me Gjermaninë se të kon kushtit për asocionin. Për gjithçka, sot kishim një deklarat të dalë nga ambasada e Francës, e cila
kritikonte ashpër qeverinë e Kosovës se pse nuk lejoi kryepeshkopin e Serbisë të hynë në Kosovë, të shkojë në Pej dhe të marrë pjesë në një ceremoni të patriarkanës së Pejës. Por gjithkush e di se patriarkan Pejës nuk ka, edhe këto vendet e Kuintit, sepse në emër të vendeve të Kuintit fliste ambasada franceze, e din se nuk ka dhe nuk ka patur që nga koha e pushtimit Osman patriarkan sërbën e Pejës. Për kundra zi, patriarkana e Pejës nuk është themeluar gjithashtu në Pejë, por në një fshat afër Kraguje Vecit në qendër të Serbisë, e kështu me radhë dhe sërishmi kërkohet që një kryepeshkop i Serbisë të shkoj, të marrë pjesë në një veprimtari të kësaj patriarkane që nuk ekziston. Pra thoni legjitimon pretendimet serbe të cilat dihen që janë pabazuara. Nëse do ta lejonin, Kosova do të legjitimonte ekzistencën e kësaj patriarkane. Dhe se profesor ju e dini, kjo është precedenti i parë, sidomos në klime franceze në raport me Franca, dhe Franca në mënyrë aktive kritikon ashpër qeverinë e Kosovës për këtë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se Franca është angazhuar në zhvlefsimin e gjithçkaje çfarë prodhon pavarësia dhe integriteti territorial i Kosovës. Megjithëse këto nuk u duken tonet e makro kur takoi presidentin Vučić, sot e ndoni shoqë që keni një ndërhyrje? Jo, un kam shumë, po duhet bëj një sqarim. E para, është rregull kanonik që kleriku i lartë serb Porfirje në këtë rast dhe pararësit e tij të gjithë shugurohen në Pejë. Peja nuk është thjesht patriarkane, është baza detyruese dhe është themeli metohist, do më thamë, si që ka dhe Shqipëria ka metohin e vetë. Është një sështë të profesor Bytyçi, historikisht, ajo është një patriarkane importuar. Përse është themeli isa? Ajo nuk është një patriarkane pejës, praktikisht. E ka sqaruar historiani Malcolm shumë qashtë, por gjithsesi. Të gjithë klerikët serb janë shuguruar në Pejë. Po, dakord. Po kjo nuk e legjitimon pretendimin e tyre, se kjo është një patriarkan importi në Pejë. Një moment, jo, se besoj. Po, është import. Po, një moment, pra, se po të jemi në qendra e botës, bota dhe ishë shumë. Nuk jemi qendra e botës, por e thotë... Pejë nuk është qendra e patriarkanës. Në Noel Malcolm në librin e ti. Nuk është Noel Malcolm në shdo sens, bas, më dëgjoni, të shi. Më dëgjot të mbaroj logikën dhe të themë. Është bas kanonike që kleriku i lartë serb shukurohet atje. Dhe në këtë rast, Kosovës nuk i gjente asgjë që ta linte të bënd të shërbesën e vetë, por që ta keni parasysh, merida e shqiptarve është se në një pjesë të metohis, ne kemi kishat para kristiane, se paleokristiane. Kjo është mrekullia të themi e kësaj pjesës së Kosovës, dhe këtë duhet të ruajmë, dhe këtë duhet të tregojmë, të shihemi ke asociacione. Me pak fjalë, çdo dokument që firmoset nga ministri jashtë, nga kryeministri, nga presidenti, ka fuqi të jashtëzakonshme që ti duhet ta zbatosh. Këtu bashkohem me zotin Bytyçi që pala kosovare, qoftë opozita, qoftë zoti Kurti, në momente të tilla të rëndësishme, siç është Kosova që është përballja me Serbinë, duhet të jenë bashkë. Por e të nxjerrin syt njëri tjetrit mbas kësaj. Çdo gjë që flitet në lidhje me Serbinë për shkak të vështirësisë shumë të madhe që ka Kosova duhet të jenë bashkë. Tani ku jemi? Është një draft që është e vërtet që ka dalë nga qeveria e Kosovës dhe zoti Akia Bazi e di shumë mirë se unë, po që është përgatitur nga zyrtarët serb të qeverisë së Kosovës. Ai është krejt në kundërshtim me kushtetutën. Është drafti i Bashkimit Evropian. Janë pastaj dokumentat e tjera, por sot në qarkullim janë disa drafte, zotë Antoni, dhe ju e dini, por vokacioni i Bashkimit Evropian në këtë rast kërkon një draft i cili del nga zyra e kryeministit Kurti praktikisht. Të lutem, është drafti i tyre që fillimisht është marrë me mirëkuptim nga të dyja, kanë treguar preferencë për ta zbatuar. Pastaj pala kosovare ka thënë jo. Është pala pastaj e zyrtarëve serb që kanë nxjerr që janë pjesë të Kosovës. Dhe ishte edhe dokumenti zotit Rama që ne nuk e morëm vesh asnjëherë sa transparent, ishte edhe të tjerë. Problemi është dhe ky dokumenti kur të funksiononte, nuk do funksiononte si asociacion, por në bazë të nenit shtat do dilte si produkt
i njërit prej komisioneve të Kosovës për të marrjet, është detyrim. Ishte një nga propozimet, por ne nuk e kemi njohur transparencën e plotë të formulës së funksionimit të një asociacioni të fuqishëm. Por që nga viti 2013, viti 2012 është bërë, në vitin 2013 morjet, në vitin 2015 është rënë dakord për parimet, ka rënë dakord të dyja palët. E ju e dini, ka shkuar në gjykatë kushtetuese. Po është kërkuar familiaritet me disa prej neneve. Po, dhe ky moment është momenti që Kosova duhet të vepronte. Por kuptohet këto turbulencat e brendshme kanë sjell. Tani duhet të them, kjo është e fundit. I gjithë shqetësimi madh që është në këto momente është që Kosova mos të kthehet në Tajvan, në mes të Europës. Fati madh është ajo që tha Zoti Abazi që në një farë mënyre në Kosovë testohet forca e fuqive të mëdha. Dhe kjo është mënyra e lëshimit që i bëhet serbëve vazhdimisht, sepse ti duhet mendosh dhe Rusinë pas luftës. Sepse ekuilibrat e fuqive të mëdha, për hir të vërtetës, nuk është se të pyesin shumë për vendet vogla si ne. Ato prevalojnë mbi çdo gjë tjetër. Dhe ky është dhe fati i Kosovës. Gjithatë në këtë rast kanë qenë autorët e faktit të një vendi të vogël si Kosova. Por këtu duhet vizionarët dhe një njeri vetëm si Zoti Kurti nuk e mban dot këtë peshë. Prandaj duhet dhe një akademi e fortë, duhet dhe një mbështetje e fortë nga Shqipëria. E mbani mend në emisionin që kemi qenë pak më përpara çfarë kemi shtruar në sensin që tha Zoti Gjoka që ne kishim një komision ad hoc që kemi punuar për Këshillin e Evropës kur e pyetëm. Ndihmuar për procesin e ndërsimit. Nuk është marrë përsipër. Ndërkohë që unë thash me informacionin që duket nuk do jetë ose do shtyhet se nuk ka asnjë referencë nga fondet që Kosova do të fusë. Dhe praktikisht duke mos qenë pjesë e agjendës, duke se nuk do të votohet. Po, praktika kjo është. Shqipëria është kundër pranimit të Kosovës në Këshillin. Se profesor Bytyç? E ka përmend ndonjëherë ministri i jashtëm dhe kryeministri mbështetjen për këto kohë. Minimalisht nuk kanë pretenduar të jenë kundër, madje mësuam se kishte një komision i cili ka punuar në të drejtim të asistencës së shtetit të Kosovës. Se do presim ne të dalin televizionet të thonë jemi kundër. Jo, kishim diplomatin Gjoka, i cili ka shërbyer në një komision ku ka pasur një kontribut për procesin e ndërsimit. Ka patur një kontribut diplomati Gjoka, por ministri i jashtëm dhe kryeministri i Shqipërisë dhe përfaqësues tjerë të shtetit shqiptar që nga procesi i antarësimit, fillimi i procesit të antarësimit e deri më sot, nuk kanë hapur gojën lidhur me pozicionin që kanë pro apo kundër antarësimit Kosovës në Këshillin e Evropës. Dhe sidomos, mbas vizitës që Zoti Rama bëri tek Zoti Macron, disa orë mbasi Macron kishte takuar Vučić, kjo çështje u mbyll në një kuti bashkë me Macron, bashkë me Vučić dhe bashkë me Edi Ramën. Ne duhet jemi realist dhe t'i themi gjërat siç janë. Praktikisht për mua, teorikisht nuk besoj kur, por praktikisht për mua, qeveria shqiptare ka punuar kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Zë Zhulali? Tani, jemi të Këshillin e Evropës. Tashti, Këshillin e Evropës është ndryshëm nga bashkëmi Europian. Në Këshillin e Evropës, Shqipëria është vënd antarë. Është pa tolerushme që në Shqipëri të gjitha kohë nuk ka pas asë një loj lajmi mediatik, asë një loj fushante të ndërmarë të pak të në që ta dim ne, nga Ministria Jashtë në Shqiptare, nga Kryeministri, për të ndimuar Kosovën të antarësohet në Këshillin e Evropës. Ju përmenda një komision, si dhe ka kontribuar të drejtim e dokumentacion të asistuar. Jo, ne jemi vëndantar, me datë 7 për shëmbull, do duhet të ishte diskutuar çështja e antarësimit në Komitetin e Ministrave. Aty është një nga ministrat antar të këtij komiteti është ministri i jashtëm i Shqipërisë. Keni dëgjuar ju ndonjë fjalë nga ai? Të premten po ashtu do të mlidhet përsëri Komiteti i Ministrave. Keni dëgjuar ju ndonjë fjalë nga ai? Për Shqipërinë kjo është një ngjarje me rëndësi të jashtëzakonshme. Pse? Jo thjesht për Shqipërinë, për Kosovën po për Shqipërinë. Në Këshillin e Evropës, në Asamblen Parlamentare, u votua në shumicë dërmuese në një rast të pa precedent që Kosova të bëhet antare Këshillit të Evropës. Pse është rëndësishme kjo? E para, sepse aty ka vënde që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Nuk janë vetëm 5 vëndet që nuk e njohin, që janë antare bashkëmit e Europian. Në tërsi janë 12 vënde që nuk e njohin. Por në Këshillin e Evropës, tani mungon Rusia. Pra,
hiqet një peshë shumë e rëndë, e cila do të ishte një pengesë që duhej shfryzuar. Eksakt. Tjetra, ka një angazhim të ndërmarr nga Serbia në dialogun me Kosovën që nuk do të bllokojë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Një tjetër element shumë i rëndësishëm, raporterja që bëri raportin dhe tha që Kosova i plotëson të gjitha kriteret për të bërë një vend antar i Këshillit të Evropës, ishte deputete e parlamentit grek, i një vendi që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Motra e kryeministrit grek, pra një vend që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, që kanë dhënë mesazhe më të drejtë për drejta dhe më të mëdha mbështetje se kaq, ne nuk e di, do me thënë edhe ta kishim uruar dhe ta kishim shkuar vetë ndoshta Zoti Rama në zyrën e ti, nuk do të kishte bërë. Do të kapitalizonin më mirë. Një raport po kaq të mirë dhe që nuk e vendoste asociacionin si detyrim për para se Kosova të antarësojë në Këshillin e Evropës. Po, këtë e bën Franca dhe Gjermania. Tani, unë kam një mendim tjetër sepse po ndodhë kjo. Ju e mbani mend që kur u tha fillimisht që do të hidhej ky hap, pra që Kosova do të antarësohet në Këshillin e Evropës dhe kishin filluar përpjekjet për ta organizuar këtë, Shtetet Bashkuara të Amerikës patën një deklaratë jo pozitive dhe jo mbështetëse. Ndërkohë që pati një reagim shumë të fortë nga Gjermania, që jo, kjo është një çështje e jona dhe ne do të punojmë që Kosova të antarësohet aty. Veçanërisht tash ky pati dhe nga Franca, po veçanërisht reagimi gjerman që shumë i fort dhe gati me një përplasje, se këto janë deklarata publike dhe ti mund të dallosh gjuhën e fort që u përdorë në këtë rast. Unë besoj që ka ndodhur një zhvendosje taktike e agendës, për shkak se javën e ardhshme në OKB do të kaloj rezoluta për Srebrenicën, për njohjen e genocidit në Srebrenicë, e cila ka shkaktuar jo pak reagime në Serbi, në Bosnjë-Hercegovinë, Milorad Dodi ka paralajmëruar se do të bëjë shkëputjen. Shtyu dhe ato takimin e botës së famshme serbe, e cila do të bëjë në datën 14-15. Kështu që për të mos i krijuar ose për të mos i dhënë një alibi në dorë Serbis apo Milorad Dodik, mendoj që ka një shtyrje në kohë të vendosjes së antarësimit. Se ka një taktik dhe jo një motivacion real pas këtij dështimi të mundshëm. Mendoj që është kjo sepse besoj që Gjermania, Franca e kishin në dorë të paktën, qoftë me ndërhyrje, qoftë me kërkesë, të paktën me kërkesë mund të bëni një amendim tek ai raporti që bëri Dora Bakojanis, që të shtojë asociacionin si një kusht për para antarësimit në Këshillin e Evropës. Gjë që në atë moment nuk ekzistonte. Nuk ka ndodhur. Megjithatë, edhe ajo përpjekja për të arritur një marrëveshje për asociacionin ose për të bërë një hap më përpara për asociacionin, nuk është e para, nuk do të jetë e fundit, do të ndodhin ndërkohë. Por mendoj që për momentin kjo ka qenë një lëvizje taktike. Gjithashtu ka qenë edhe vendimi i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ka qenë një shpërblim i merituar, mendoj për Kosovën, pasi Kosovës ju mohua dhënia e vizave për një kohë të gjatë, në mënyrë pa merituar, vërtet, qytetarët e Kosovës sot mund të lëvizin me pasaportën e Kosovës në Europë, pa viza më në fund, por përveç kësaj... Që ndodhë pas 24 vitesh izolim? Po, pas 24 vitesh izolim, por kemi parasysh që ata udhtojnë me pasaportën e Kosovës dhe kjo është shumë domethënë, se kjo është garancia më e madhe për pakthyeshmërinë e këtij procesi. Praktikisht garanci. Absolutisht. Por edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë nuk mendoj se janë tërhequr nga ky investim. Unë mendoj që tash mund të ketë pasur iluzione të gabuara siç qenë këto iluzione me Rusinë. Ne nuk duhet të kemi idenë që shiko, ndiqet një politikë, kjo është shkruar në gurë dhe nuk ndryshon. Qasja e njerëzve ndryshon, sepse politikanët në këto vende ndryshojnë. Ashtu si edhe shtetet, thoni ju. Po, po edhe me Rusinë ama ju e mbani mend se si ka ekzistuar po e njëjta miopi politike, sepse besohej që Rusia duke afruar në lidhje biznesi, duke toleruar në shkeljen e të drejtave, duke toleruar në mënyrën e qeverisës në regjimin që vazhdon të qëndrojë në këmbë në Rusi, dhe duke bërë paqe me këtë regjim, dhe duke flirtuar për te asaj që mund t'jetë pranueshme në terma politik, do të cilëtoj një paqe të përhershme dhe të pacënueshme për Europën. Në fakt,
realiteti tregoi që kjo ishte miopi politike, sepse nuk prodhoi atë rezultat. Përkundrazi, kjo e trimëroi Rusinë dhe bëri gati-gati në pozita që ta kërcënonte Europën, me duke mbajtur në dorë leva ekonomike. Pra, e njëta gjë ndodh sot me Serbinë, ama na takon ne të gjithë dhe si shqiptarë rreth parë, për ta treguar këtë histori dhe për të krijuar qartësi. Fatkeqësisht, çfarë shikojmë ne? Ne shikojmë një ndarje të tillë mes Kosovës dhe Serbisë, mes dy kryeministrave ku nuk kanë asnjë komunikim. Është e pafaqshme kjo. Mes Kosovës dhe Shqipërisë. Më fal, po, mes Kosovës dhe Shqipërisë. Pra është e pafaqshme që kryeministri i Kosovës dhe kryeministri i Shqipërisë sot mos kenë asnjë komunikim. Është e pafaqshme që në kohën që diskutohet kjo rezultat, diskutohet antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, kryeministri i Shqipërisë shkon në një vizitë provokuese në Greqi me një diasporë të marrë me qira që do të bëj fushat për zgjedhje, por ndërkohë haron ta falenderoj Greqinë për mbështetjen që i dha Kosovës, sepse të mos harojmë, të gjithë deputetët e Nea Demokracisë votuan pro antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Dhe këto janë gjërat... Fokus ishtë vendosur tërësisht në kjo vizit, po, në fakt. Krejtësisht, por ama, çfarë bën ti me këtë? Ti sot, me këtë sjellje, me këtë fjalor, me këtë qëndim të kryeministit shqiptar në Atinë, i ke dhënë mundësin ministrave të Serbisë që ti thonë Greqisë e shikon se si ta shpërblen ty Shqipëria atë që bëre për Kosovën. Po, mund të përdorë se jemi në limit e kohës, zotë Kalema, i më thoni, a është një fair play nga një kushti pa përmbushur në këtë rast i Kosovës i rivendosur, apo është kalkulim taktik, si që pretendozoja Zhulali? Dështimi mund shumë për votimin e kësaj të premte. Unë duhet a marrë aty në faku e ladhe zotja Bazi, në lidhje me mandati që u dha qeverisë Kurti, me 53%, ishte një mandati plot për të çuar para atë që u dhash në kryet e erës, paktet duhen respektuar. Në momentin që ti vesh kostumin e kryeministrit, ti ke disa përgjegjësi që nuk i ka pasur si lideri i opozitës. Natyrisht zoti Kurti ka bërë një punë të shkëlqyer në shumë nga gjërat, për shembull ulin e korrupsionit, rikthimin e shinave të shtetit të së drejtës, forcimin e sigurisë, siç e pamë te ngjarje Banjskës, e tjera me radhë, të cilat i kemi përshëndetur. Ja plotësisht dakord me zotin Abazi që ka humbur kohë me lëvizje taktike të panevojshme, e kemi thënë dhe në studion tuaj dhe herë tjera, duke filluar nga targat, duke filluar me komunat, me të nguimi ati shkretit atje në Leposavić për 8 muaj me radhë, me të nuk është se i shërbeu zgjidhje së situatës, ndërkohë që duhet ishte marrë me atë që është elefanti në dom. Kam qëndër të parë dhe qëndroj asaj që kam thënë, që ka qenë detyrim dhe obligimi zotit Kurti nga 2013, nga 2015, që të dilte me një draft asociacion si pas modelit të ti, si pas asaj që vetë ka thënë zotit Kurti në një moment se aktuar është modeli Kroata, apo duke referuar modelit të Tirolit të Jugut. Cili dhe qofë që mund të volisë e Kosovës? Po, një mund të që volisë Kosovës, që është në përputhje 1000%, jo 100% në kushtetut të Kosovës, një model natyrisht i cili ka të bëjë me drejtat kulturore, lingvistike, të gjuhës e tjera, po që nuk prek themelet e integritetit, sovraniteti shtetit të Kosovës, dhe do të ka përcente këtë handikap i cili shkryen në barë. Tani këtë që po bën zoti Kurti prapë është një lëvizje taktike për të shpëtuar nga ky rrethim, pra fton partitë opozitës, shkon PDK-ja me një të deklaruar kryeministë që nuk është Memli Krasniqi, me shumë mundësi si shta zoti Abazi është bërë një tratativ pas perdes për të ofruar një pjesë të qeverisjes në një qeveri pas zgjedhore, sepse është shumë e vështirë që zoti Kurti të përsërisë suksesin elektoral për 53%, dhe kjo i shërben zotit Kurti në një situatë postelektorale që për çdo lloj draft asociacioni që do ta miratoj se s'bën sepse s'ka ku të vej, ndoshta dhe mund të jetë në kushte më të rënda se sa do ishte po ta propozonte ai. Po, aty t'ia faturoj partnerit minorancë të koalicionit qeveritar, siç ka bërë dikur me LDK-n. Po këto janë lëvizje taktike që shërbejnë bjetesës elektorale të zotit Kurti, i cili ka dëshmuar që tjetë një politikan i shkëlqyer, po nuk po ngrihet dot në nivelin e një shtetari, për të siguruar pikërisht paprekshmërinë e suverenitetit të Kosovës. Duhet të thënë që qen kur e ka marrë zoti Kurti, kësa kanë qenë 106 shtete, sa janë sot që e njohin Kosovën. Ka ndonjë për te 106 se dimi 8 shtete kanë bërë të rreqe. Ka të njohje dhe të rreqe nga kushtet e lëvizjes së Serbisë. Ha debat ajo, janë plotësisht dakord në drejtën ndërkombëtare, po flasim për avancimin në numër. Kanë çuar, nuk kemi avancim, domethënë, në numër. Kështu që në këtë sens, nuk kemi ndonjë antarësim të rinë asnjë organizatë ndërkombëtare. Këshilli i Evropës basti i radhës, i shpresojmë të materializohet dhe të marrim përgjigje pozitive, por në fund të ditës këto janë dhe përgjegjësitë që merr një shtetar në raport
raport me një politikan të suksesshëm. Bilancet. Ne kemi pak sekonda publicitet dhe do të rikthehemi me pjesën e tretë dhe të fundit me zotin Abazi që na pret ende në komunikim virtual nga Prishtina. Rikthehemi drejt për drejtë nderuar shikues minutave të fundit të debatit edhe për mbrëmjen e sotme dhe dua të rikthej në komunikim zotin Abazi, i cili po na priste me durim për të shtruar dy pyetjet e fundit për sonte. Fillimisht zoti Abazi më thoni përfundimisht,
dështimi dhe mos votimi për ndarësimin final të Kosovës në Këshillin e Europës. A do të mbetet përgjegjësi e Kosovës apo do t'i adresohet dhe do të jetë një fatur nominalisht Albin Kurti sipas jush? Dhe e dyta, në indikacionet e mia informative, në sondazhet e fundit nuk prevalon vetëvendosja, por opozita në Kosovë. A është një indikacion i saktë dhe korrekt? Dhe në këtë rast e mbi këto rrethana, a do t'i interesonte Kurtit ta dorëzonte pushtetin gjithsesi? Gjëja me Këshillin e Europës qëndron kështu. U dha 24 hektarë të manastirit Deçanit për të votuar në asamblejnë parlamentare. Në mënyrë të mshehur, që shihet qartë dhe nga fjalimi i deputetës së Norvegjisë në asamblejnë parlamentare, Kurti ka dhënë zotimin për zbatimin e asociacionit, statutit të asociacionit. Dhe unë nuk besoj në dhurata nga Greqia, Dora Bukajanis bëri atë që mori hektarët e manastirit Deçanit, e futi Kurti në zotimin për zbatimin e statutit dhe futi në lojë Francën që ta mbante detyrimisht premtimin e dhënë. Kurti e pa që kjo është kosto shumë e lartë para zgjedhjeve, nuk priti që sekuencimi do bëhet kaq i shpejt dhe u tërhoq, dhe kjo është goditja e fundit e seriozitetit të tij përballë bashkisë ndërkombëtare. E kuptoj rolin e Francës, me që jam në politikë nuk dua të flas. Por, si do që të jetë, ishin taktizimet e Kurtit që e futën në lojën pak them dhe të dështimit. Tani, çfarë bëri Greqia këtu, fitoi një pozitë të jashtëzakonshme, sepse Lajçaku dhe Borrelli bën me vite të tëra tentimin për zbatimin e vendimit gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit, Bokojani se bëri për disa muaj. Dhe kjo e gjitha në kalkulimin e Kurtit që të fitoi poena. Në anën tjetër, besoj që një popull që deli fundit në PISA, në rezultat është shumë letë manipulohet në përmjet një mashinerie të pafund të rjetëve sociale dhe goditjes pafund me të një 51.3% të manipulimit politik që ka bërë Kurti. Unë nuk kam pranuar këtë tentim të mbytjes demokracisë dhe kjo është e rëndësishme që tani ajo që thuani ju, nuk është se është opozita ka bërë reformat e duhura në kuptimin partijak, por domosdoshmëria e kthimit të demokracisë parlamentare në Kosovë do të detyrojë popullin të shikojë rezultatet e Kurtit. Drejtësia në Kosovë është e munguar, po atë so ka qenë edhe në kohën e Thaçit, në mos edhe më ndikuar nga tentimi për ta kapur drejtësinë dhe hetuesinë në policinë e Kosovës që Kurti e ka bërë në mënyrë direkte. Sot ja bazi nëse ky është trendi, atëherë nuk paska një verbëri demokratike në Kosovë. Jo, nuk ka verbri, vetëm se ka një tentim për të manipuluar, sepse Kurti erdhi u rikthye me zhurmën e të gjitha teneqeve, lamarinave, duke protestuar se u lëndua demokracia duke erzuar nga pushteti. Por kjo nuk është dhurat pa rezultate. Sigurisht që ky popull do të di të kërkoj llogarivënje nga pushteti ashtu si që kërkuan nga të tjere. Pra ju prisi këtë reflektim se jemi në minutat e fundit, profesor Bytyr që më thoni, supozojmë se nesër do të shkoj Kosova zgjedhje parakoshme. Ja del sërish Kurti apo e merr opozita? Unë mendoj që Kurti do të ketë një zbritje të nominimit në vota, sigurisht 50% që është i pamundur, do të ketë një, por do të jetë parti e parë me të vendosja dhe për pasoj do t'i duhen aleat për të krijuar një qeveri. Dhe në këtë rast, Kurti do të kushëzohet edhe nga aleatët, kjo është edhe interesi i Kosovës, mendoj unë, për shkak të atyre simptomave që Zoti Abazi i përmendi, por edhe për shkak të vendimmarrjes me një bazë sa më të gjerë, mendoj që një qeverisje me Kurtin kryeministër, me vetëvendosjen shumicë, por të kushëzuar nga një partner në koalicion, do të krijon të mundësin të merreshin vendime më të plota, më të mira, më të menqëra dhe më të urta. Konsoliduara. Dhe të konsoliduara. Në sekundat e fundit një parashikim të shpejt të gjithë, zotë janë doni për ju, nëse kemi zgjedhje parakoshme nesër në Kosovë? Po, besoj që ka prioritet sot i Kurti, pak të në ka treguar që ditë të bëj kryeministri, gjëm që më shqetson të ka i është elementet e autokracisë, dhe për i shtohet njërësve të tjera autokratë në Balkan. Kjo por ama votat i merë? Votat i merë. Zë e Zhulani? Probleme ekonomik në Kosovë, dora dorës dhe të regojë, dhe diçka, Kosova
po na mëson bashkë me Maqedoninë e Veriut se si po bëhen sjelljet, janë elementet më të mirë demokratik në se dhe gonanës teknike, po, për ju? Unë dhe gjë kryesore që dhe theksa është që tha Beni së fundmi, mendoj që gjë e më rëndësishme për Kosovën, nuk është emri i kryeministrit, po është proceset që prodhon. Dhe Kosova është shembull për prodhimin e proceseve zgjedhore model. E në të rast kjo nuk është as lajm, sepse Kosova është shembull ka mbetur nga zgjedhja në zgjedhje. Po, fakti është që është një, po shkon pra drejt një demokracie të konsoliduar, sepse demokracia buron nga procesi zgjedhor. Kur ti rikonfirmon? Që aty buron llogaridhënia përpara qytetarëve. Se sa bindës është çdo kryeministër apo përfaqësuesi i opozitës që kërkon të bëhet nesër kryeministër përpara qytetarëve, kjo është një llogari që ka këta politikanë me qytetarët e tyre. Por ajo që është e rëndësishme është që procesi të jetë i rregullt, i pacënuar dhe të jetë i besueshëm për qytetarët. Dhe besoj që ky është edhe leksioni më i mirë që na jep ne si Shqipëri, edhe pse jemi 100 disa vite shtet, nuk kemi një standard zgjedhor, ende jemi vite larg nga Kosova. Ndërsa ballafaqimit në elektorat, kjo është diçka që do shihet, nuk e di se sa i ka prodhuar kosto kryeministrit qeverisja së brendshmi apo jo. Unë uroj që në fund të ditës të gjithë qytetarët të Kosovës në fund ditës të mbizotroj ajo ballafaqimi me premtimet elektorale, sa i kanë mbajtur dhe sa nuk i kanë mbajtur. Të shohim cili do të jetë bilanci i reflektuar në vota, se jemi në limitet kohë. Jo, doja të thoja vetëm këtë fjali që ne nga Shqipëria shikojmë këtë pjesën e marrëdhënieve të Kosovës në jashtë. Në fakt, Zoti Kurti do t'jap llogari se si ka qeverisur së brendshmi, si ka çfarë ka bërë me institucionet, si ka zhvilluar ekonominë. Po, nëse e kanë lënë problemet e jashtme, Zoti Kalemaj, në shumë pak sekonda, rrimer Kurti apo i duhet një partneri? Në atë sistem elektoral që ka Kosova, ishte shumë e rallë një kryeministër dhe një parti të merrte 53% të votave. Sot po shkruaj një sondazh të Iri, tregonte 65% e kosovarëve më lart në Ballkan perëndimor me shumë distancë nga vendi i dytë, thoshin vendi po ecën drejtimin e dur, pritet një konfirmim i tij përsëri, nuk besoj merr 50%, por bashkë me shumë mundësi me PDK-n do krijoj një qeveri të përbashkët, ai kandidati po kryeministri po PDK-s do bëhet ministri i ekonomisë dhe i financave, dhe me shumë gjasa do kemi të zgjedhje parakohshme brenda një kohe të shkurtër. Për shkak të problemeve që do ngelen po aty përsëri dhe pas zgjedhjeve. Të nderuar panelistë, unë ju falenderoj për kontributin për debatin e kësaj mbrëmje. Zoti Abazi, unë ju falenderoj që ishit pjesë e debatit sonte drejt për drejt nga Prishtina. Urojmë që në debatin e ardhshëm që kemi në studio. Natën e mirë. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj edhe sonte për vëmendjen e treguar. Bashkë ndahemi këtu për të ritakuar sërish nesër me debat në orën 20:30. Deri atëherë, nga unë Alba Lishani, natën e mirë dhe miru takofshëm.